Rendi i ditës është kë. Konfirmimi pjesëmorjes në mbledhjen e kuvendit të komunës, miratimi rendit të ditës, miratimi proces verbalit të mbledhjes së kaluar, propozim vendim për ndorjen e pjesës së ngostrës katastrole 189/3 zona katastrole Ferizaj, propozim vendim për shpallin e interesit të përgjithshëm të pjesëve të ngostrave katastrole 253/2, 217/2 zona katastrole Varosh. Propozim vendim për shpall në interesit të përgjithshëm të pjesëve të ngostrave katastrole 225/3, 225/8 dhe 225/9 zona katastrole Bablak. Propozim vendim për shpall në interesit të përgjithshëm të pjesëve të ngostrave katastrole 1243/0, 1244/0 dhe 1245/3 zona katastrole Sojev. Propozim vendim për miratimin e projekt buxhetit për vitin 2021-2023. Pyetje dhe kërkesa dhe të ndryshme. Sa i përket konfirmimit të pjesëmarrjes, sot kemi prezant. Miratimi i rendit të ditës. Fillimisht dua t'ju njoftoj se tek rendi i ditës e kem edhe një propozim i cili ka kalu përmes Komitetit për Politike e Financa. Do të thotë është propozim vendimi për dhënjën shfrizim të zyreve dhe podrumit Agjencisë Shtetërore të Arkivave të Kosovës për arkivin ndërkomunal të Ferizajt dhe e hop diskutimin. Nëse nuk kemë propozimet të tjera, atëherë a jeni që ta kalojmë këtë rend dite me pikën shtesë do të thotë që ka kalu përmes Komitetit për Politike e Financa. Gjithë të pranëshmit, so janë gjithsej? 26 janë pro, kundër nuk ka pse një miu, kalon këtë propozim. Do të thotë rendi i ditës, miratimi i proces verbalit të mbledhjes së kaluar, e hap diskutimin. Nëse nuk kemë diskutime, ai nishta kalojmë proces verbalin e mbledhjes së kaluar. Gjithë të pranëshmit, do të thotë 26 janë pro, kundër nuk ka pse një miu, kalon. Kemi propozim vendim për ndorjen e pjesës së ngostrës katastrole 189/3 zona katastrole Ferizaj. Fjalën e ka drejtori Sabri Murseli, pastaj hap diskutimin. Faleminderit kryesuese, përshëndetje për të gjithë të pranëshmit. Pra, ky propozim vendim ka të bëjë me ndorjen e sipërfaqes prej 35 metra katror për zhvendosjen trafostacionit në rrugën Vlez Grëvolla në silosin në kuadër të silogjare 4. Do më thonë, kërkesa kezit është ndodhë me qëllim të zgjerimit të kapacitetet dhe së trafo, parcela që është propozu është pronë publike, është kene edhe skicën e identifikimit për më tepër për informata shtesë që ka ju do të falënderit. Falënderit, drejtor, e hap diskutimin. Nëse nuk kemë diskutime, a një shta kalujmë këtë propozim? Gjithë të praneshmet, kundër nuk ka pse një miu, kalon. Kemë propozim vendim për shpallin e interesit të përgjithshëm të pjesëve të ngostrave katastrole 253/2, 217/2, zona katastrole Varosh. Prapë ka fjallën drejtori i prunës gjeodezisë dhe kadastrit Sabri Murseli, pasaj hap diskutimin. Faleminderit kryesuese, pra dhe ky propozim vendim ka të bëjë me shpallin e interesit të përgjithshëm. Qëllimi krejt kësaj është dislokimi një rrugë që shtrihet mes parcelave në pjesën ansore, do me thonë, mund të shvizohet nga komuna për zgjerim të soj pjesit rrugës, nuk ka shpronësim, ka këmbim të arën pas zhvillimit procedura për mes lërsimit pronave edhe kompletimit dokumentacionit. Falimderit. Falimderit, drejtor. E hap diskutimin. Po fitore, ke fjollën. Faleminderit kryesuese, përshëndetje për gjithë. Atëherë sa i përket propozim vendim për shpallin e interesit për gjithshëm pjesës katastrale 253/2 dhe 217/2 zona katastrale Varosh, në propozimin e drejtërisë është cekur se do të bëhet këmbimi pruna, mirë po në të njëjtin vendim nuk janë cekur
janë nxitur vetëm prumat komunale dhe ju ato të Kërkuzëve se me të cilat do të këmbien. Edhe drejtori tha që më vonë do të shohim se me cilat do të këmbien. Mirë po, me sa e kum vrejt edhe në gjatë këti mandatin e këtu pika që po na servohen, gjithmon të këmbimet nuk është marrë me seriozitet kjo punë, që mendoj se ma vun do të kemi shumë probleme me këtu këmbime si po kemi edhe tash me zgjerime të rrugve apo me këmbim të prunave nga Kërkusit e shumë. Do të kisha dosh një arsytim të më të arsyeshëm nga drejtori edhe cili do të ishte përfitimi prej dy palve, edhe prej anës të komunës edhe prej Kërkuesve. Por ndryshe ne si Lëvizje nuk do të apërbrojmë këtu dy pika. Edhe pikën për Bablak është i njëjta procedurë. Dikush tjetër? Nëse nuk kem diskutimet e tjera, atër drejtor, nëse... Përsoj për këtë këmbimit, vetë ligje ka regullu këtë procedurë. Fillimisht duhet të shpallet interesi për gjithëshën pasistaj të propozohet këmbimi mes parcelave. Mirë, për në skicë është prezentu sakt ku do zhvendoset pjesa rrugës. Shihet është shtrit, mes dy parcelave do zhvendoset pjesën anësorët rrugës, ku do të kryot një apsirë për 8 metra për biznesin mbrapa që operojnë. Tash, në këtë formë rruga është e pa shfrytëzueshme, pjesën tjetër do të jetë shumë e shfrytëzueshme për bizneset në atë zonë që operojnë këtu mbrapa. Skica e këmbimit mas vlerësimit të pronave, do të vi sakt cila parcelë me cilën këmbet. Propozimi është kjo pjesë e rrugës të zhvendoset në pjesën tjetër anësore të rrugës. Domethënë, është sakt e precizuar në skicë ku do zhvendoset kjo rrugë. Nuk ka asnjë problem për këtë këmbime, se çdo propozim vendim që ka kaluar kuvendin janë respektuar të gjitha procedurat për sa i përket ligjit në fuqi. Faleminderit. Faleminderit drejtor. Atëherë po Emre ke fjalën. Faleminderit kryesuese, përshëndetje kryetor, përshëndetje ekzekutiv. Por shëndetje për gjithë pranishme. Unë e kështu kryesuese edhe në këtë pikën që kemi qëtash dhe pikën që vje pas kësoj, kemi propozim vendim për shpallin interes të përgjithshëm të pjesin këngosa të kasastroli, kështu është pjollë. Po, unë mendoj në këtë nësë është interes i përgjithshëm, do të jetë interes i përgjithshëm i komunës. Kjo mendoj që është interes i përgjithshëm i aty në kompanive, nuk di, sa kemi drejt në të shpallim interes përgjithshëm për një interes kur ata kanë bërë kërkesë, mi bërë këtë ndryshimin, nuk kemi bërë kërkesë na që na vynë diçka për interes të komunës, po kanë bërë ata për interes vetë personal. E nuk e di kjo si është e përcaktuar me leç, për shkak të kësaj. Faleminderit. Faleminderit Imre. Drejtor. Po. Për sa i përket propozimin fjalë ligji lejon edhe me propozim të polës të bëhet këmbimi, është saktë në mënyrë decisive para punë që edhe pola mund të inicioj procedurën. Në këtë rast është iniciuar krejt procedura me kërkesë të polës. Tash interesi është i dyanshëm dhe komuna siguron hapësirën e nevojshme në tarnën për krijimin e hapësirë për biznese, sepse diem këtë pjesë mbrapa operojnë shumë biznese, edhe është kërkesë e biznese për rregullim të parcelave. Këtë rast nuk ka shpenzim, ka vetëm rregullim të parcelave, ta kena qartë. Nuk ka diçka të veçantë këtu, thjesht është rregullim parcela. Nëse duhet na me kaluaj, kaluaj, nëse s'duhet na ketë në rregull jena. Faleminderit. Faleminderit drejtor. Po më duket se kemi më diskutime, ai nishta kalojmë këtë propozim. Mister Fes. 25 janë pro, kundër, nuk ka abstenim. 3 abstenime. Atëherë kalon këtë propozim. Kemi propozim vendim për shpallën e interesit të përgjithshëm të pjesëve të ngosrëve katastrole 225-3, 225-8 dhe 225-9, zona katastrole Bablak. Përsëri e ke fjallën drejtor, Sabri Mursili. Pra edhe kjo është tuj si propozimi njëtë, është dislokimi i një rrugë që është pa dali këtë pjesë në mbrapa. Është kryesisht regulim parcela për të njëtin biznes. Pjesa në fillim, në komitet që i diskutuar me zotërim re, ka të bëjnë me një parcel 50 metra katëror që nuk është titular shqiptar, është titular i nacionalitetit tjetër, dhe 50 metra katëror në disë dislokohet e kjo pjesa se thove më spërputë si përfoqen prej 3 orit 88, 3 orit 88 është vetëm pjesa e parcelave që pritet në ndrohet. Pjesa që kanë shtë propozu prej polës është
ka thonë dy variantit, ka propozu pjesën mbrova dhe pjesën përbol, por na ka dukë ma e logjeshme që pjesën përbol rreth magistrales tjetë prun publike për faktin sepse është interes ma i madhe i komunës që të ketë për shkak naj pritore për autobus ose shka do që tjetë që në tarmë të shvizaj. Falimderit. Falimderit, drejtor. E hap diskutimin. Nëse nuk kem diskutime, kush është ta kalojmë këtë pikë të randit të ditës? Njëzët e dy janë pro, kondër, nuk kem, abstenim. Tre. Atëherë kalon kë propozim. Kem propozim vendim për shpall në interesit të përgjithshëm të pjesëve të ngostrave katastrole në 2-4-3-0, në 2-4-4-0 dhe në 2-4-5-3 zona katastrole së jip. Fjallën e ke, drejtar. Faleminderit, Kryesuese. Pra, kjo propozim vendim ka të bëj me përzgjerimin e varrezave në fshatin Sajev. Ju e dini që me vendim të kuvendit në vitin 2018 një pjesë është ndau për këto parcela, mirë po ndërkohë janë privatizuar. Tash kërkesa është që të shpallet interes përgjithshëm me qëllim të ndrrimit. Shihet me privatizim është privatizuar pjesa e rrugës dhe komplet kjo pjesë e rrugës mbyllet. Një pjesë do të shfrytëzohet për zgjerim varreza parking dhe një pjesë do të shfrytëzohet për rrugë. Kërkesa e pronarit është që të bëhet ndrem, jo shpënsem, sepse nuk ka nevojë dhe të shpënsohet, sepse është vareza, dhe shqyrtohet për vareza. Faleminderit. Faleminderit, drejtor. E hap diskutimin. Nëse nuk kem diskutime, kush është ta kalojmë këtë pikë të randit ditës? Së në suqë ka shletë. Gjithë të praneshmet. 32. Sa vota dhe? 32. Pra, kundër nuk ka abstenim ju, kalon. Kemë pikën e cila ka kalu për mes Komitetit për Politike e Financa, propozim vendim për dhënje në shfryzim të zyreve dhe podrumit të Agjensisë Shtetërore të Arkivave të Kosovës dhe për arkivin ndërkomunal të Ferizaj. Fjallën për sëri e ka drejtori Sabri Morseli, pastaj hap diskutimin. Faleminderit, Kryesuese. Pra dhe kjo propozim vendim ka të bëjë për dhënje në shfryzim të dy zyreve dhe një pjesë podrumit për arkivin ndërkomunal. Hapsirat që jepen në shfryzim është ndërtesa e tash ndërtesa në përfundim e sipër realisht e kulturës, çka është kulturë, njerëzimi dhe sport, po si përfaqe që do të jepet shfrytëzim është bodrumi, tri pjesë të bodrumit, 22, 23 metra katror, 10 metra katror dhe dy zyre, një me 12 metra katror dhe një 21.30 metra katror. Shfrytëzim do të jepet pa kompenzim në afat për 50 vjet. Kështu që në shfrytëzim këtyre në zyret të bodrumit arkivin ndërkombëtar do të jep pas përfundimit të objektit, pranimit teknik dhe ndarjes së etazheve. Pas ndarjes së etazheve, ato etazhe do të regjistrohen si pronë komunale, shfrytëzues arkivi ndërkomunal i Ferizajt. Faleminderit. Faleminderit, drejtor. E hap diskutimin. Nëse nuk kem diskutime, kush është të kaloj kë propozim? Gjithë të praneshmet me 36 vota. 32 vota pro, kundër nuk ka abstenim jo, atëherë kalon. Gjem propozim vendimin për miratimin e projekt buxhetit për vitin 2021-2023. Fjallën fillimisht e ka kryetori komunës e Ferizajt, zotri Agemaliu, pas ta jap diskutimin. Po, besoj. I zakonshmi profesorën verë. Vjedita, gjithve, e nderuara kryesuese kuvanit komunës së Ferizajt, e nderuar nënkryetar, drejtor, të nderuar antar të kuvanit të komunës së Ferizajt, shoqëri civile, zonja dhe gjithërin të nderuar dhe të respektuar bashkëtetarët të Ferizajt. Është moment i veçantë, të jetë i rëndësishëm, çdo vit të ndodhem para jush në prezentimin e dokumentit kyç të qeverisjes lokale, miratimit të projekt të buxhetit të komunës së Ferizajt për vitin 2021-2023. Ferizaj ka ndryshuar, të gjithë jemi dëshmitar. Perspektiva ka hapur krohën qysh 3 vite më parë, plot vullnet, gatishmëri e kompetencë, vizion e ndjeshmëri për të bërë Ferizajn më të mirë për bashkëtetarët tonë. Janë pa fund projekte që janë përfunduar e po kaq në mos më shumë se sa që realizuam, përjesin dritën jeshile që të marrin financimin
në këtë buxhet të vitit që po vjen për të bërë edhe më të begata funksionet tona shërbyese në dobi të qytetarëve. Zonja dhe zëtërim, projekti i komunës së Ferizajt për vitin 2021-2023 pikë së pari është produkt i një kohe e rrethane të vështirë për gjithë vendin. Ju tashmë keni të njohur e të përjetuar dëmin që pandemia i bëri jo vetëm shëndetit publik, por edhe xhepit të qytetarëve, rrjedhimisht ndikime pati edhe në planet buxhetore të komunave të gjithë Republikës së Kosovës. Për këtë, buxheti i vitit 2021 për komunën e Ferizajt peshon 34.208.507 euro, apo për 1.815.126 euro, më i pakt se sa buxheti i vitit që dal nga dal për e lëmpas. Këto shkurtime të domosdoshme për të mbajtur në këmbë financën publike në gjithë vendin, me patjetër na vështirësojnë punën tonë të përditshme, por se në asnjë rast nuk do të na zbrapsin nga vullneti për ndryshim, nga dhjetra e qindra projekte që ferizajësit presin të realizojmë. Thënë ndryshe, është për gati 2 milion euro më varfër arka komunës, shtokë saj edhe arketimin e tatimit në pronë që ka shënuar rekord rënje për shkak të mos pasjes së mundësisë për pagesë së qindra familjeve ferizajëse të dëmtuara nga pandemia, por se absolutisht duke bashkëndier me statën me kapacitetet të shtuara mirë planifikimi të buxhetit lokal, jemi të vendosur të çojmë përpara agjendën e ndryshimit. Të nderuar dhe të respektuar anëtarët të kuvendit të komunës së Ferizajt, miratimi i buxhetit të komunës nuk është vetëm një akt formal i ngritjes së dorës. Është mbi të gjitha vendimarrja më drejt për drejt për të mirat që ofrohen ferizajësve për 365 ditët e ardhshme. Në këtë lartësi të kompetencës e përgjegjësisë publike, jam besim plot se në secilin nga ju ka lënë gjurmë projeksioni ynë buxhetor për të orientuar Ferizajin në një nivel të ri atë konkurrueshmërisë së gjerë e lartësimit të tij në mes të qendrave të tjera. Për këtë, dhjetra anëtarë e punonjës të qeverisë lokale kanë dizajnuar, ofruar e planifikuar projektet që prekin çdo sferë të jetës shoqërore, palën anash në asnjë çast investimet që qytetit tonë japin karakter shumë të gjerë se lokal e regional. Disa nga projektet që ky volum dokumenti përmban janë mishërim i kërkesave të kahershme, të padëgjuara më parë nga politikë bërësit, të lëna për më vonë nga se nuk paraqisnin prioritet pune e politikë bërje. Janë pikrisht ato projekte të fushës sociale që Ferizajt mbi të gjitha i sigurojnë një kartë të pasur institucionesh, aktivitetesh e shërbimesh sociale që transformojnë të sotmen në të ardhmen e afërt. Projekti për ndërtimin e shtëpisë së pensionistëve, ndërtimi i qendrës rehabilituese për përdorusit të substancave narkotike, ndërtimi i strehimorës për gratë viktima të dhunës, ndërtimi i kompleksit për personat me nevojat të veçanta, si dhe qendrës burimore për fëmijet me nevojat të veçanta, janë vetëm disa nga asetet institucionale pasurit e shërbimeve që Ferizaj për pak kohë do t'i ketë. Investimet në rregullimin e vazhdueshëm deri në të fundit projekt për infrastrukturën rrugore është synim i pakos son të veprimeve në infrastrukturën rrugore. Jo vetëm si qindra metra apo dhjetra kilometra asfalt kudo në Ferizaj, po si një mundësi për të rilindur arterjet që lidhin fshatin e qytetin në brendi e lagjet e patrituara. Ndërto, është edhe përparimi i punëve në fazën e dytë të ndërtimit të stacionit të autobusëve në Ferizaj, një investim ky kapital e strategjik që jep jo vetëm frymë e funksionalitet rrugës për skaj stacionit aktual, por edhe zhvillim të pjesës periferike të qytetit tonë. Në bujqësi, përveç këmbgulis son që qëndrushëm të investojmë e përkrahëm si asnjëherë më parë, bujqit e fermerëve tanë për mes mekanizmit bujqësor, kemi orientuar investimet edhe në vepra tjera kapitale që lehtësojnë punën e bujqësve e fermerëve tanë.
tregu i qelbët tërsisht i rekonstruktuar, rregullimi i trafikut me shenja ndriçuese, ndërtimi i objektit të kompanisë Pastërtia, pritoret e autobusëve, vendosja e hidrantëve, si dhe rregullimi i hapësirave publike pranë ndërtesave të vjetra kolektive, duke përfshirë edhe rregullimin e jashtëm të tyre, janë vetëm disa nga projektet që disa të nisura e disa gati për të nisur, 2021-ta do t'ja ofroj Ferizajazër. Krahas 4 shkollave të reja që kemi nisur e popunohet vazhdimisht në ngritin e tyre si që janë ato në Zaskok, të Rinovës të Muazherve dhe 2 në qytet, në proces e si për kemi edhe 2 shkollat të reja në të cilat do të ndërtohen në qytet, në mesin e tyre edhe ajo në rrugën Saliqeku, si edhe qerdën e fëmijëve në rrugën e rrëvislimi të Ish e Rogoma. Kësaj shtojmë edhe synimin tonë për ngritin e shkollave edhe në Zlatar, Sazli, Softaj, Rahovic, për të cilat nga mundësit e kufizuara buxhetore të komunës do të kërkojmë mbështetjen edhe nga niveli qendror. Në këtë kuadër, më lejoni të theksoj edhe palestra sportive që po ngrisim, si dhe terenet e komplekse tjera sportive krahas objekteve të reja dhe atyre ekzistuese shkollore. Tri palestra sportive, model të përfunduara është bilanci i shkurtër i punës sonë për infrastrukturën sportive, shtuar kësaj edhe synimin për ngritjen edhe të dy e më shumë palestrave tjera për të vetmin qëllim, largimin e të rinjve nga dukurit devjante, duke i mundësuar pjesëmarrje në sport, nisur nga fakti kokëfort se vendi ynë ka pjesëmarrjen më të ulët aktive në sport në rangë të Europës. Një komponent të rëndësishme në këtë fush është edhe mirëmbajtja objekteve shkollore ekzistuese që shkëlqyshëm po realizohet përmes shërbimit të shtëpiokut për të vënë pastaj theksin edhe tek investimet tona të rëndësishme në këtë fush si Liga Shkollore e Sporteve, Ditari Digital, të cilat po kështu në vitin që do të vjen do t'i kje në shërbim se cili prind më simdhënës dhe nëzënës. Zonja dhe zëtëri, qeverisja aktuale e lokale në harkun 3 vjeqarë të saj, mësoj shumë nga qytetarët, mësoj shumë për vetën. Po mëse si një qytet, një qendër regjionale si Ferizaj, ka dhe mund të ketë gjithmonë për parimin në ecjen e çdo ditshme, vetëm atëherë ku qeveriset ndershëm, pastër, me qytetarët dhe për qytetarët. Kjo është formula që bëri ecjen tonë 3 vjeqare të sukseshme, pas një njoll në punën e saj, e që synim kemi, si që theksova lartë, të japim Ferizajt e Ferizajzve atë që ka herë e kanë merituar, e kanë hak, një qytet funksional për plot projekte zhvillimi, për gjeshëmëri institucionale, gjithë të cilën fare letë, kushdo nga ju e evidenton në projektet e paraqitura në këtë projekt buxhet. Duke ju falendëruar për vëmendjen tuaj, në lartësinë e përgjithshmërisë suaj para qytetarëve, jam i bindur në miratimin e dokumentit që keni para vetes, projekt buxhetit për vitin 2021-23 për Ferizajin e ndryshimit. Ju faleminderit. Faleminderit kryetar për fjalën. Në hap diskutimin. Imrea Shani ka fjalën. Faleminderit kryesuese. Ju përshëndes ju në kryetor se si përshëndetja herën e parë, më fali. Po fillojmë tani me një pikë që kemi shumë me rëndësi për neve dhe për të gjithë qytetarët e komunës tonë, siç është buxheti për vitin 2021 dhe parashikimet për vitin 2022 dhe 2023. Ne kemi diskutuar këtë pikë të rëndit ditës edhe në Komitet për Politike e Financa. Unë edhe në komitet kam thonë se kë budget, që do mas prioritetet që janë përcaktu në këtë budget, nuk janë ashtu si që kërkon ligje. Unë kemi thonë se ligje e parashef që të mbonë disa takime me qytetarët e komunës tonë, që të mirën prioritetet që janë bëtë do mas dëshme dhe të vënë në budget për vitin 2021. Këto i kanë mungu edhe takime që kemi mojtë gjithëherë në për disa fshatra, bashkësi fshatra, po kemi mojtë takime edhe në qytet me qytetarët e qytetit që të marrin prioritetet.
Komisionit. Në Komitetin për Politike e Financa, drejtoresha është arsytu se nuk kemi mujtë mojmë takime me qytetarë se ka qenë pandemia. Unë e kam thonë edhe në Komitet për Politike e Financa, po them edhe këtu para juve të ndëruar antarë të kuvendit, se ne si komune Ferizajt i kemi mojtë disa takime ose debate me qytetarë për disa regulore që janë para po për të kjetë kuvendi komunës dhe komunat jonë, por deri sa kemi mojtë, ose kemi mujtë të mojmë disa takime me qytetarë për regulore që kanë qenë shumë ma pak të vlerëshme se sa buxheti, është dashtë të mbatë edhe një takime qytetarë dhe të caktuar nëse të zgjidhen prioritetet që janë për vitin 2021. Në këtë draft buxhet që kemi para vetës, në faqe 12, thua që kryetari i komunës së bashku me stafin e ti, si dhe në konsultime qytetarët e në varësime e mjetet e disponushme, ka përcaktuar prioritetet për vitin 2021-2023 e në fokus ato të vitit fiskal 2021. Pashtu thuhet, kriter shumë i rëndësishëm është edhe identifikimi nevojave duke por gjendjen aktuale në teren, si në atë urban, ashtu edhe në atë rural. Këto me po, unë mendoj me shku në për fshatra në përzona rurale me po gjendje si është. Unë mendoj që këto nuk janë bo këtë vetë dhe prioritetet janë vendosë ashtu si që janë vendosë. Unë në Komitet për Politike e Financa kam propozu që në këtë budget të hynë edhe në disa projekte që janë me prioritet. Ne të gjithë e dim që para disa vite, gjithësisht në vitin 2017, është nënshkruar një kontratë kolektive në mes qeverisë së asaj kohe dhe kryetarit të zbashkut. Kjo kontratë kolektive, që unë e kam marrë me veti, thëtë polën nënshkruse, është nënshkru me 18/4/2017 nga profesor dr. Arsim Bajrami, ministër, dhe nga zbashku Raman Jashari, kryetar. Kjo kontratë kolektive që në shkru, në gjestisht neni 35 i kësoj kontratë pika 2, 3 dhe 4, parashe që me mbasë kësoj kontratë, pëndurve të arsimit ju paguet shuajtja, ju paguet udhëtimi 70% dhe të paguen pagat jubilare. Unë mendoj që është mirë të ndoj mjetë për këtë bugjetin e vitit 2021, se shumica e shkollave, shumica punëtorëve të arsimit kanë fillu me kërku këtë drejtë të tyre që i garantan edhe kjo kontratë me anë të gjykata për mes avokatve. Ne jemi në dieni se disa shkolla veç ka fitu të drejten me ju pagu këto shujtja rruga dhe pagat jubilare, por nëse moni këto mjete për mes për mbaruzve, atëherë do të jetë një dam i madhë për komunën tonë. Se ne dim që dikon 8% asë disa për mbaruz marrin për me ndirë mjetet për komunës, e nëse logaritëm në dikon 600 mjero për shambull për një vetë, nëse të rjekën për mbaruzve, ka 8% aty i bjetë, të të është 56 mjero, që me 56 mjero mujna mi maru 5 ose 6 shpi për të varfër, edhe është mirë t'i kursim këtë mjetë mësë jopën për mbarusit, po t'i bëjmë se të ta din edhe ekzekutive se këto mjetët duhet më pagu se janë në kontratë kolektive. Pashtu, të faqe 33 të këti draft budgeti, e kena drejtoria për zhvillim ekonomik, unë këmë thonë, në përke drejtori janë do shumë pak mjetët, për shembull, kemi thonë drejtoria për zhvillim ekonomik, e keni faqe 33, janë ndodhë gjithsejt 138.000 euro. Për gjithë drejtorinë, ne dim që prej pandemisë kam pësu me të mëdhe bizneset që i kemi në komunën të në bizneset e vogla dhe të mesme. Unë edhe në Komitet për Politike e Financa ku propozu, po propozoj e këtu para kuvendit që kësoj drejtorinë të ishtohë spoko dhe 200.000 euro spoko që të përdurën për në mjëndimu bizneset vogla dhe të mesme në komunën të në. Po ashtu, këtë shtëpia pensionerve, ne dim që kemi morë një vendim që aty në familje që kanë banu në ato banesa që kanë qenë shpinë e pensionerve që kena rënu, e kemi obligin të kumë 5.000 euro në mutë u pagujmë qira. Për vitin 2021, dikun jam para po për ndëtimin e shtëpisë pensionerë vetëm 40.000 euro. Unë e kam kërku edhe në komitet, po kërku edhe tani, që këtu të dojnë mjetë ma shumë për shtëpinë për pensionerë dhe në dëtuë sa ma shpet kërë shtëpi, që mund më pështu edhe porë që i kemi bërsh, më ja pagu që ronë aty në
qytetarve, se nëse llogaritëm aty ka 5.000 euro, 12 muaj bie 60.000 euro, në vetë do të paguim na qiro për ato familje, sa më shpejt që ti kryjmë ato, atë shtëpi ti vendosëm ato familje në për ato objekte, do t'i kushtojmë porët e qytetarve. Po ashtu në Komitet për Politike e Finanse, kam hopën edhe qështën e qerdheve, në vitin 2021, për në parashikimet për vitin 2022 dhe 2023, nuk është paraport të ndërtuat asë një qerdhe në komunën tërë. Ne kemi dhe se shumica e qashtë e qizhe të martumëve janë të punu. Nëse ne nuk ju bojmë kushtet që ata t'i vendosin fëmijën në përqerdhe, atëherë ne me sigurit të ullim e numre të papunve, dhe shka o shumë interesant, unë e dje ose pardje me një portal kam lecu, nataliteti o ka romje shumë në Kosovë. Unë më ndoj që romjen e natalitetin në Kosovë e bërë dhe kjo, se nëse qytetarë nuk kanë mundësi që qëjtë mine vetë në përqerë dhe pasë, atëherë më mire para për një mund njëtë mjësë dë, edhe miritë të ma mirë, është mirë edhe në të qerdët mushtu një ose dy qerdët propozojtë në bëgjetin 2021. Pashtu, e kam me një kërkes prej qytetarëve të shotit Dardani për një projekt që një projekt që është urgjant dhe i domosdoshëm, është edhe zgjerimi i kolektorit nga pjesa perëndimore e Dardanis deri te vendi ku zderdhen urat e zeza në hyrje të fshatit Slatin, ku do të kyçishin kanalizimet e fshatrave Sojev dhe Mirosol, pasi që ato janë të lëshuara në livollet të fshatit Dardani dhe janë duke shkatëruar rreth 100 hektar tuk. Pra është një kërkesë e banorëve të fshatit Dardani që kërkojnë të jetë ky projekt në buxhetin e vitit 2021. Tani po vazhdojmë me pak në për disa pika të kësaj ndra buxhetit. Foqe 15 ndra buxheti e kena kategorinë ekonomike, molla dhe shërbime. Këtu për shembull, te kodi ekonomik 1330 janë shpenzimet postore, nuk e kuptoj kryetor, kanë qenë për vitin 2020 25.354 euro, ndërsa në vitin 2021 parashihen 40.354 euro, dikun 15.000 euro ma shumë për shpenzime postore, që nuk e kuptoj pse, edhe të shërbimet kontraktuse me në kodë 13.460, të shërbimet kontraktuse të tjera, në vitin 2020 kanë qenë 890.085 euro, ndërsa në vitin 2021 parashin 1.112.385 euro, ose 221.300 euro, ma shumë se sa në vitin 2021. Edhe këtë se kuptoj, për furnizime për zyre, e keni foqe 16 të kodi bugjetor 13.010. Thotë furnizim për zyre, derisa furnizimi për zyre në vitin 2020 është 264.732, parashit në vitin 2021 294.732 euro, dukun 30.000 euro ma shumë se so në vitin 2020. Unë e mendoj që nuk është koha luksit tanë për zyre, përse ne jemi në kohë pandemis, këtu 30.000 euro që janë ma shumë, unë e minerë kërkoj që të qitën ato projekte ku i propozova fillim. Pashtu, në foqe 17 me numër të kodit 14110 qiroja për ndërtesa 3600 që është 25600. Unë nuk e di, nuk e kam të kjort në këtë qiroja për ndërtesa a hynë edhe ja shuma që i kemi obligim edhe aty në familje që i kemi largu nga shtëpia penzionerve. Foqe 14 të këti ndra buxheti e kena foqe 14, është kategoria poga dhe medikje. Foqe 14, keni kategoria poga dhe medikje. Këtu në foqe 14 e keni një tabel, ku shkruan kategoria për poga dhe medikje, është për vitin 2020, 15.789.261 euro, ndërsa në vitin 2021 parashin 15.805.932 euro, ndikon 16.670 euro ma shumë, ose shprejnë në përgjindje ndikon 0.11%. Po foqe 20 të këti draf projektit, draf bugjetit, këtu thot në pika 2.9, pogat dhe meditit, nëse keni para po, këtu thot vitin 2021,
20, janë konë 17.225.268. Qa shtë cilë është e vërteta, është aja që ishte foqe 14, apo është kjo? Është mirë më nga sërgu, edhe foqe 21, foqe 21 të këti drabë bugjeti, gjithë se shtepika 1.3, dhe nga kresat ku nëllet të hyrat nga qërat. Unë nuk e kam të kjort, për shemë në vitin 2020 janë parapone 15.000 euro, në vitin 2022 15.000 euro, në vitin 2023 janë 15.000 euro, ndërso në vitin 2021 janë vetëm 12.000 euro. A do t'i folim na për këto 3.000 euro, ose apo realisht për 20.000 euro? A do t'i folim qërat, apo shka do të mbohem me këto që kemi e kër vitin 2021? Edhe foqe 22, të plonë i ndorjes bugjeturë. Këtu të plonë i ndorjes bugjeturë në të zyra kryetore, kështë më nëllë pak, këtu e shëfë një zyra kryetore, zyra kuvendit komunës, për poga dhe me ditje. Për shëmë, zyra kryetore, me gjithset me 12 punëtorë, që dhe që i ka zyra kryetore, është diko 110.000 euro poga, për poga ndërso, zyra kuvendit komunës, që ka 41 asamblejës dhe ka dhe antor tjerë që punojnë staf që punojnë me kuvendin, parashinë veç 139.709 euro. Këtu në komponi në logaritin një matematikë thjesht, nëse 110.000 euro që janë goti për afërsesht të të përzyrën e kryetorët për poga, nëse i pjesojnë për 12 punëtor, aty derë që një pog e punëtore që punojnë në zyre të kabinetit të kryetorit, i derë të kënë 765 euro një pog për edhe për shoferat, edhe për ata këshilltarë nuk di se janë, po më ka duk pak si, nuk di është, ndoshtë atë të hinë, ndoshtë me ditja, zdi shka, po këtu më si pokë, më ka duk pak që është e lartë. Tane, do të vazhdojmë të projektet kapitole, foqe 27, ne, kur kemi qenë pushtet, mësë i kemi hunë pushtetin, disoj, jemi akuzu, po thamë, edhe sot akuzu më prapë, që qeverisja e kalun me kalon bërgjët mdoja për shtetit aktual. Ne emi akuzu shumët mëdhe pse janë në bugjet vitit për shemëll shumë projekte 2 e 3 vjeqare. Nëse ju karot tani me lezu, unë e këmë lezu një nga një, këtu janë gjithsej 111 projekte që janë gjithsej në këtë list projekteve. Nga 111 projekte, 85 projekte janë projekte 3 vjeqare. Përqindje shprejër bje 76.6%. Dhe 19 projekte janë 2 vjeqare, që në përqindje bje 18%. Vetëm 7 projekte nga 111 projekte janë projekte 1 vjeqare. Ose nëse morëm në total, 88% projekteve janë projekte 2 vjeqare dhe 3 vjeqare. Nëse morëm pasyshe, vitit 2021 do t'jetë vitit zgjedhur, dhe që dhe është projekte që gjithë janë 2 dhe 3 vjeqare, ato kanë më lidhë kontratat, kanë më vitin 2021, ndo me thonë, so burqe, ndo t'i metës qeveris tashme, që vje mas 2021, nga këto projekte që ka para po bugjetin për vitin 2021, kjo qeverisje. Po, ndo të bohë marak, se është pore qytetore, po mirë, a nëse sfitore, shka të të bohë me këto? Unë e ka shkë që njerë, që të falim ndirit, po. Faleminderit për fjallën. Fjallën e ka kërku edhe Balton Dërguti. Ndëruar kryetari komunës, të ndëruar kolegë delegatë, të ndëruar qytetarë, jemi mbledhur sot këtu për të diskutuar buxhetin e vitit të ardhshëm dhe projekt buxhetin e vitit 2021-2023. Siç edhe than njërë nga paraforësit e mi, ky pushtet në fillimin e mandatit e tij u patankuar shumë se gjeti borxhet të trashëguara, edhe se komuna ishte pran falimentimit për shkak të projekteve 2 dhe 3 vjeqare që kishte filluar mandati kaluar, edhe se pushteti aktual e ka të pa mundur të punoj për shkak se nuk ka mjetet të ndara që i kanë mbetur në buxhetin e fillimit të
mandatit. Si për çudi, i njëti pushtet në këtë projekt buxhet, ka parapar diku në rreth 90% të projekteve që do të realizohen 2 dhe 3 vjeçare, pra që i bie se do të fillojnë në vitin 2021 dhe mandej do të paguen në vitin 2022 dhe 2023. Shtrojë pyetje vallë, a jeni ju të njëjtit ata që u ankuat vazhdimisht që nuk duhet të bën projekte 2 dhe 3 vjeçare, dhe po të njëjtit po i bëni të njëjtat projekte dhe të njëjtat veprime për të cilat ishit zotuar se nuk do t'i realizonit? Unë për opinioni kam dorë vetëm disa projekte që janë parapar për të nisë në vitin 2021 dhe për të përfunduar mandej në vitin 2022 dhe 2023. Riparimi rrugëve me asfalt dhe trotuarëve, projekte total 1.150.000 euro. Për vitin 2021, komuna ka ndarë vetëm 150.000 euro, dërsa projekte në 2 vitet e arshme duhet të paguhet edhe 1 milion euro më shumë që mbesin borgjet dhe thot për vitet tjera. Regullimi i tregut të gjelbërt, vlera e projektet është paraparë 1.235.000 euro. Për vitin 2021, komuna ka paraparë vetëm 85.000 euro, ndërsa 1.150.000 euro metin borgje për vitin 2022 dhe vitin 2023. Rikonstruktuimi rjetit të ndryqimit publik. Keni paraparë 1.400.000 euro vlerë për 3 vitet e arshme, ndërsa keni ndarë vetëm 200.000 euro vlerë për vitin 2021, që i bjen që mbetën borgje në vlerë 1.200.000 euro. Si që edhe e dini, të njëjtat akuza i patet bërë vazhdimisht se keni bërë ndryqim publik gjatë vitit zgjedhor dhe ju prapi keni paraparë 1.400.000 euro dhe tashtë 200.000 euro të paraparë në vore tani se sa kompania e kontraktuar do të është e gatshme të punoj me borgje për ju që t'i çyej borgjet në vitet tjera. Asfaltimi rrugës Goçk-Topojan-Gërlic dhe rruga Goçk e epër me Bajramcuri dhe rregullimi i sjellësit në Goçk. Projekti ka fshifrën 530.000 euro që janë paraparë, ndërsa për vitin 2021 për të filluar ky projekt janë dorë vetëm 30.000 euro, që do thot 500.000 euro ja lëm borgje për 2022-2023, që do thot se me 30.000 euro mjafton sa për të filluar punimet dhe për të bërë një fillim të punimeve të vitit zgjedhor, vit elektoral, dhe mandej pagesa e këtij projekti duhet ta bëj, do thot pushteti që vjen në mandatin e arshëm. Ndërtimi shtëpisë pensionistëve, vlera e parapore e projektit 1.310.000 euro. Janë dorë vetëm 32.000 euro për vitin e arshëm, çka do thotë se 1.277.000 euro duhet të paguhen 2 vite tjera që mbesin prap borx për mandatin e arshëm. Pa përmendur këtu edhe qerat që komuna vazhdon të i paguaj për banorët e i shtëpisë pensionistëve. Ndërtimi i qendrës rehabilituese për përdorimin e substancave narkotike. Vlera e projektit është parapar 610.000 euro. Për vitin 2021 janë dorë vetëm 20.000 euro, dërsa vitet tjera mbesin 640.000 euro borgje për realizimin e këtij projekti. Do thotë të ndonë vetëm 20.000 euro është sa për të shpallur të nderi për të filluar punimet gjatë vitit elektoral, ndërsa vitet tjera ky projekt tani duhet paguhet. Ndërtimi i strehimorës për gratë viktimat e dhunës. Projekti komplet do të kushtoj 610.000 euro. Për vitin e arshëm janë dorë vetëm 10.000 euro. Që të thotë 600.000 euro do të paguhen në vitin 2022 dhe 2023. Do të ishte e arsyeshme sikur në besin vlera e projektit kap këtë 80% vitit arshëm dhe një 20% besin për vitin e arshëm, për vitin 2022 dhe 2023. Por, të ndohen vetëm 10.000 euro edhe për projekte për fillimin e punimeve dhe të mbesin gjitha këto projekte për vitin 2022 dhe 2023, këto janë të pakuptueshme për shkak se, ju si që dini, mbesin borgje që tani projektet e njëta do të paguen dhe nuk mund të fillohen projekte të reja. Unë këtu i nxora vetëm disa projekte, po si që edhe kini po në projekt buxhetin
e vitit 2022-2023, bëhet fjalë për 90% të projekteve që janë para parë të realizohen në periudat të fillojnë në vitin 2023 dhe të paguhen mandej vitet të tjera. Si që dhe pot, janë para parë miliona euro kryesisht për asfalt, dërsa si pas këti bugjeti, janë para parë vetëm 50.000 euro për renovimin e objekteve shkullore, ku si që edhe dim, fëmijët tonë mësojnë në gjendje të rënd në shumicën e shkollave të komunës tonë. Nuk jemi kundër asfaltimit të rrugëve, por jemi kundër asfaltimit të rrugëve të orave dhe të maleve, ndërsa objektet shkollore janë si mos më keq. Mos të flasim për objektin e shkollës fillore Gjon Sereqe, tash që 3 vjetë që jeni në pushtet, nuk keni arrit bëni një zgjedhje për këtë shkollë, dhe ju su që dini, tani keni mbet, akoma nuk ka mujtë kjo shkollë me fillu mësimin si çdohet, sepse është detyruar që mësimit fillojnë në objektet e tjera shkollore, sepse shkolla më nuk i plotëson kushtet për mbajtjen e mësimit. Në këtë projekt buxhet janë para parë mbi 1 milion euro në dy faza për ndërtimin e stacionit të rritë autobusve, i cili stacion nuk do të jetë as në interes të qytetarëve, as në interes të kompanive publike, transportuese, edhe private. Largësia e stacionit me qytetin do të rritë kostën e udhëtimit të qytetarëve pasi nxënësit dhe të tjerët që vinë nga fshatra dhe qytetet përreth, do të detyrohen të paguin ekstra pages për trafikun urban, sepse nuk mund të ecin këmb nga jo largësi. Po ashtu, trafiku urban pritet të ngarkoj shumë komunikacionin edhe të shkaktoj shumë anët tjera negative që nuk janë në përfil vërejtjet as të ekspertve dhe as të shoqatës e transportuzve të komunës e Ferizat. 600.000 euro janë paraport për rrëthimin e varezave të reja të qytetit dhe 100.000 euro deri më tani janë shpenzuar për shpronësimin e tokave në atë pjesë, për shkak se ky pushtet me çdo kusht tentoi ta ndryshojë lokacionin e varezave ku ishte paraport te rruga te afër parkut të Liris, ku nuk ishte nevojë as për shpronësim dhe një pjesë e investimeve në atë projekt kishte filluar dhe gjithsesi ky projekt do të kushtonte shumë më lirë dhe mjetë e këto do të kurseshin për të investuar në projekte të tjera që janë në interes për shtutarët e komunës tonë. Zgjerimi rrugës Rexhep Bislimi, ky projekt që po zvarritet vite me radhë, janë darë vetëm 50.000 euro për vitin 2021. Të gjithë shtutarët e komunës tonë e dinë se tek rrëtullimi rrugës Rexhep Bislimi, bëhet ngarkesa më e madhe në komunën tonë dhe një zgjerim i rrugës në atë pjesë do të liron të dukshëm qarkullimin automjeteve në 4 rrugë të qytetit, rruga Ahmet Kaqiku, Rexhep Bislimi, Gursel e Bajram Sulejmani dhe rruga 12 Qeshori. Për këtë projekt, në vitin e kaluar nga drejtori infrastrukturës, na u tha se do të rishpallët tenderi në vitin 2020, dhe tash të po del që kjo është e paraparë në vitin 2021, i cili nuk është largë me që do të shtyhet prapë për vitet të tjera. Ju rikujtojmë se mjetet për zgjerimin e rrugës Rexhep Bislimin nga kisha katolike deri te rrethi janë ndarë në vitin 2017, madje në atë kohë është shpallur edhe tenderi për zgjerimin e asaj pjese dhe nga tërë këto mjete po bartën viteve të tjera dhe projekti nuk po realizohet. Por shteti në këtë rast po dërzohet para interesit të disa qytetarëve që jetojnë atë rrugë dhe po vepron kundër interesit komplet të qytetarëve të komunës tonë. Të dashur shqyrtor, si që dhe pat, këto projekte që i paracita janë më shumë projekte elektorale që ka parapo pushteti për vitin e arshëm, se sa projekte që janë parapor për interesin e qytetarëve të komunës tonë. Faleminderit. Fjallën e ka kërkuar dhe mora më sforqa, pas të Arjan i Miri. Faleminderit, e nderuara kryesuese, nderuar kryetar, antar qeverisë komunale, nderuar kolega asamblesë, përfaqësues të mediave dhe të shoqërisë civile. Kemi para vete një nga dokumentet më të rëndësishme për një periudhë një vjeçare, e cila do të përcaktoj mënyrën e shpenzimeve të mjeteve të cilat do të dedikohen me vendim të këtij kuvendi. Të pos parasysh vetëm dy diskutime të mëparme dhe përvojën jashtëzakonisht të gjatë të zotit Imri Hashanit në
kuvendin e komunës, një përvojë e cile i kanë ndihmuar që të shkoqis pjesë më transeshme të këti bugjeti, po edhe të zotit Bardon Dërguti, si edhe dokumentin cilin në mënyrë analitike kom pas para vete, jam jashtëzakonisht i bindur që kemi të bëjmë me një praktik e cila nga kryetori Aliu dhe nga pushteti i sotëm ka qenë atakit gjitha akuzave për mënyrën e planifikimit të projekteve afatgjata, të cilat nuk kanë qenë më afatgjata se sot 3 vjeçare, po që në këtë projekt buxhet kemi projekte që janë shumë të gjata në afat se sa kjo që planifikohet e që shkon deri në 4 vite, po të pos parasysh që ne kemi pos dison nga këto projekte që nga periudha e vitit 2016, të regon se kemi të bëjmë edhe me projekte që kalojnë afatin edhe 7 vjeqar. Këto në rënd par përmendi projektin si pas e mërtimit, asfaltimi i rrugës me katër korsijit, rrugës së Reçakut, e cila jo që nuk është asfaltuar me katër korsi, jo që është e devijuar dhe e stopuar si projekt, për të planifikuar sërish, edhe për kundrasoj që kanë qenë kontratat e nënshkruara dhe janë realizuar gjitha procedurat e prokurimit në një konkurencë të lirë të konkurimit operatorëve ekonomik. Kjo praktik e devijimit projekteve, e heqjes e korsive edhe pas në nënshkrimit kontratave, tregon se kë pushtet është vënë në shërbim të operatorëve ekonomik, sepse nuk është kjo rasti vetëm, është edhe rruga prej Talinosit Muaxherve që shpije në fshatin Bibaj, i cili po ashtu ka qeni kontraktuar me 4 korsi, me rrug tjera për cilëse edhe për kamësorë edhe për biciklist, por që për fatkeq ato të gjitha janë anulluar edhe për kundër asoj që komuna nuk e ka dhënë asnjë cent për ato projekte. Kanë qenë projekte të realizuara nga Ministria e Infrastrukturës, për kundër asoj që komuna ka udhëhequr vetëm procedurat e prokurimit në harmoni me marrëveshjen e bashkëpunimit që kanë nënshkruar me qeverinë e Republikës së Kosovës. Edhe rruga Bajram dhe Gursel Sulejmani, për fatkeq po ashtu ka përjetuar një fat të tillë. Tani, qoftë ne shikojmë të gjitha këto projekte, tregojnë edhe për mungesën e ndarjes proporcionale të këtyre mjeteve në raport me gjithë taksa pagusit, si në zonat rurale ashtu edhe urbane. Fakti që kryetari Aliu përmend edhe 3 raste tjera të shkollave që për mungesë mjeteve buxhetore nuk janë inkorporuar në buxhetin e vitit 2021, tregon nevojën e domosdoshme për intervenime shtesë në qeverinë e Republikës së Kosovës për të thithë mjete dhe për të përfituar projekte për ndërtimin e objekteve shkollore në mesnë të cilave është edhe ajo në fshatin Sazli. Pavarësisht se kush e udhëheq pushtetin dhe kush në çfarë niveli gjendet, qytetarët e Ferizajt janë të interesuar që të jenë përfitues të atyre projekteve. Unë tani nga cilësia e antarit të qeverisë së Republikës së Kosovës, gjerë me tani kam dëshmuar praktika të sjelljes së projekteve me dobi qytetare në komunën e Ferizajt, prandaj edhe e them prapë këtu me përgjegjësi edhe me premtim që ato projekte nuk do t'i sjellim për shkak të qeverisë komunale, por do t'i sjellim për shkak të qytetarëve të komunës së Ferizajt, prandaj edhe do të vazhdojmë të punojmë edhe për sjelljen e projekteve të tilla. Por me që unë kam qenë kryetari komunës në mandatin para prak, të pos parasysh projekt buxhetin që na është servuar këto, më është dhënë mundësia që një akuz të fajsisime të paqen për kryimin e borgjeve të ashtu quajtura, që
ta sqarojmë tani këtu. Do të thotë, borxhe nuk mund të quhen kontratat me operatorë ekonomik të cilat vazhdojnë. Ata që njohin shkencën e ekonomisë tregojnë që borxhet mbesin vetëm ato që janë të papaguara, sepse në Kosovë nuk ka ligj që njeh mundësinë e krijimit borxheve. Qose e din dikush në ligj, do të na tregon. Dhe nuk ka asnjë mundësi tjetër dhe asnjë ligj nuk ekziston për pagesën e borxheve. Por paguhen vetëm vazhdimësia e kontratave ashtu siç është vazhdimësia e pushtetit. Tani, nëse ne analizojmë krahasimisht, propozim buxhetin, do më thonë projekt buxhetin, dhe e shohim raportin e auditorit general, në faqen 28 atje keni që janë rritur borxhet e komunës ndaj operatorëve ekonomik. Do më thonë është rrit tërësia totali borxhit komunës për 1.390.000 euro. Do më thonë kryetoria Liu që është zotu që do të zvogloj këtë borxh, tani ka dalë në një situatë tjetër, në rritje të borxheve. Po ashtu, është rritur borxhi qytetarëve ndaj komunës dhe borxhi operatorëve ekonomik, po edhe borxhi i institucioneve ndaj komunës më tepër se 1.500.000, keni në faqe 30 të raportit general të auditorit. Dhe më thonë edhe këto, kemi të bëjmë me munges të aftësis për inkasimin e mjetëve në dobi të komunës. Qytetarët komunës e Ferizaj të sët i kanë borxhe afër 1/3 e buxhetit që ne sot po e diskutojmë. A mund të mërë një moment se çka do të kishtë qenë, për shembull, e mundshme të investohej në komunën e Ferizajt, po që se i këshim pas edhe 10 milion euro që sot komuna i evidentan si borxhe dhe nuk e tregon as minimumin e aftësis për inkasimin e tyre. Sepse ka institucione, ka mundësi sot për inkasim të borxheve jashtëzakonisht më dha. Edhe me metoda tjera të dhënshme, jo të popularizume, për shembull, për mes aktivizimit të përmbaruzve private zyrtarë, cilët mund të vënë në shërbim të komunës edhe për shkak të interesit tyre, sepse puna e tyre ju paguhet. Po ashtu, tani në krejt në fund, për shkak se nuk dëshiroj që të përgjigjem çështjeve që kanë të bëjnë me projektet që u përmendën këtu, edhe për shkak të mos më marr kohë, por kryetari Aliu është mirë kështu në pikpamje krejt kolegiale, na sqaroi, është metodë mirë, ajo që ka aprovuar nga qeverisja paraprake planifikimit të projekteve trivjeçare, dhe të pranoj botërisht, për shkak se të njëjtën e ka zbatu më mirë se unë, ose të kërkoj falje që ato borxhe nuk kanë qenë, po kanë qenë borxhe cilat është dasht të ju paguhen operatorëve ekonomik për shkak të punëve që kryhen në projektet për cilat përfitojnë qytetarët. Sepse secili projekt ka qenë në dobi të qytetarëve. Nesër, sigurisht, kur të përfundon mandati i kryetarit Aliu, do të vijë dikush i cili do t'i paguaj borxhet pa e akuzuar me atë masën e akuzës që është shquar kryetari Aliu në fillim të mandatit të tij, për shkak se është treguar sikur një brucësh pa e dhënë asnjë provim, për shembull që janë dhënë titullin e doktoratës. Do të pak më kalu disa shkallë dhe më sonë më pas se çka është borxhi, edhe si eliminuat borxhi. Prandaj është mirë që pa ndonjë hezitim të madh që të mos krijohen kështu ngarkesa të tilla, sepse askush nuk punon për Agim Aliun sot, as për kryetarin Agim Aliu, po punojnë për komunën. Dhe komuna është institucion, kushdo që vije pas tij
është i obliguar që t'i paguaj të gjitha kontratat që mund t'i len pas vete kryetari Aliu. Po ashtu, instrumenti juridik është i mundur që të aplikohet qoftë prej atyne që ju ka bërç komuna, qoftë ndaj atyne që i kanë bërç komunës. E që kjo e para shumë shpesh ndodhë për mes përmbaruzve privat cilët janë të preferuar të komunës, po nuk ndodhë që komuna të angazhej për shembull mundësit të inkasimit mjeteve për interes qytetar, sepse taksa pagusit janë ata që janë të vëmendshëm dhe kërkojnë llogari qoftë edhe atëherë kur ka një heshtje totale. Tani, te kjo çështja tjetër, vjen keq që kryetari Aliu akoma nuk ka hequr dorë nga një pjesë demagogjisë së tij që thot në bashkëpunim me qytetarët, për qytetarët e tjera e tjera. Qytetarët asnjëherë nuk kanë qenë më të përjashtuar në vendimarrje se sa në këtë qeveri komunale. Dhe jo vetëm në periudhë pandemie. Nuk ka ndonjë rast që qytetarët kanë qenë të konsultuar apo që kanë qenë vendimarrës, edhe pse gjatë fushatave kryetari Aliu ka pas plot gojën, kështu që qytetarët do të jenë ata që do të marrin vendime. Nuk është e vërtetë. Ne do të marrim vendime këtu për qytetarët sipas propozimit këtij pushteti, nëse i ka votat për aprovimin e këtij buxheti. Faleminderit. Fjalën e ka Ariani Miri. Faleminderit kryesuese. Shëndetje zoti kryetar, shëndetje të pranëshëm të tjerë. Të nderuar koleg, para vetës kemi buxhetin e vitit 2021, i cili nisur nga situata në cilën ndodhëm, është më i veçantë besoj se çdo rast tjetër që kemi pasur deri tani. Duket që është hera e parë që kemi rëmje të buxhetit në krahasim me vitin paraprak, e cila vjen si pasojë e situatës me pandeminë në të cilën ndodhet vendi. Prandaj rëmja e buxhetit është më e madhe se e paraqitur, duke llogaritur edhe buxhetin e pritur në një situatë normale gjatë këtij viti, që është dashur thotë me çan buxhet. Si pushtet në këtë legislaturë, s'kemi pasur shumë fat me buxhet. Njëherë kanë qenë burgjet e mëdha, e cila është fakti pamohueshëm. Tash është pandemia, por është mirë që ekzekutivi këtë krizë buxhetore është mundu ta reflektoj sa më shumë në kategoritë që nuk kanë ndikim direkt në mirëqenien e qytetarëve. Po kryesisht në kategori që lidhen me privilegjet e vetë ekzekutivit aq sa kanë mundur. Kemi rëmje të shpenzimeve të udhëtimeve zyrtare për rreth 75.000 euro, do të thotë vetëm gjatë vitit 2021. 15.000 euro rëmje të shërbimet telefonike. Kemi 110.000 euro rëmje të kategoria e blerjeve të pajisjeve kompjuter, telefona dhe pajisje tjera. 34.187 euro të derivatët dhe lëndë djekse. 12.000 euro kemi më pak dreka zyrtare. Pra kemi kursime në këto kategori, kurset e kategori që kanë ndikim direkt të mirëqenia qytetarëve. Përkundër që rëmja e buxhetit në vitin e kaluar është 5.04%, në përgjithësi të investimet kapitale kemi një rëmje më të vogël, vetëm 2.9%, në raport me vitin e kaluar. Dhe është arritur që gjatë këti viti, si që tha dhe kolega Marë, të kemi 111 projekte, nga cilat mbi 20 janë projekte të reja. Te drejtoria e bujqësisë kemi 30% shtim të buxhetit në raport me vitin e kaluar. Prandaj kërkoj nga gjithë që të përkrahemi këtë propozim buxhet. Ka pasur disa kërkesa nga kolegët edhe në Komitetin për Politikë dhe Financa, kryesisht nga LDK, ka qenë një kërkesë që ndohen 300.000 euro, tash u propozu 200.000 euro për biznese. Vjen keq, po më shumë po duken si propozime për propagandë. Me 200.000 euro, duke llogaritur që janë rreth 13.000 biznese në Ferizaj, i bjen nga 15 euro me ndihmu secilin biznes. Që besoj, mi pyet edhe bizneset nuk kishin me pranu. Unë mendoj që qeveria duhet të krijojë kapacitete për ndihmu bizneset, është mirë që të harmonizojë pakon për IMKB ekonomike dhe ta kalojë në kuvend. Ne si komunë ndihmën më të madhe që mund t'ju bëjmë bizneseve është rregullimi i infrastrukturës. Besoj që të gjitha bizneset që janë në pjesën mbi komunën e re janë shumë më të kënaqur me rregullimet që ka bërë komuna te infrastruktura se mi pasmor ka 15 euro. Prandaj komuna është mirë që të vazhdojmë me punë të mira edhe në pjesë tjera të komunës sonë. Besoj që këtë vit do të kryhet edhe projekti i bashkimit qytetit që do të jetë një zgjidhje e mirë për qytetarët, por edhe një ndihmë shumë e madhe për bizneset që gravitojnë atë pjesë.
Prandaj, sa i përket qerdeve, u përmenat ato, dy qerde, i kemi dy qerde të ndërtuara, plus një në ndërtim e sipër, dhe nuk i kemi funksionalizu për shkakt mungesës së punëtorve. Tash nuk po e kuptoj cila është logjika e një propozimi tillë, me ndërtu edhe dy qerde të tjera, vetëm objekte shtese, cilat nuk do të mund të shfrytëzohen. Prandaj me shpresën që do të përfundohen gjitha këto projekte të mira të propozuara për gjithë qytetarët e komunës sonë, ju ftoj që ta përkrahemi këtë buxhet. Faleminderit. Faleminderit. Shkëlqyesja ke fjalën. Faleminderit kryesuese, përshëndetje për kryetarin, nën kryetarët, drejtarët, juve kolegë. Kryetarin Aliu, që 3 vjet mandat, asnjëherë nuk e kum dëgju të fol më pak për buxhet. Sigur kësaj here. Vitin e kalon kur na ka pru buxhetin, çdo projekt e ka cek edhe ka moj diku një gjysë ore fjalëm që mund na bin neve për me votu buxhetin. Kësaj here shumë i mangëto këtë dokument që as kryetari Aliu pa çka me fol. Vetëm një paska me fol, tha asfalt, asfalt, kanë mu lidhë fshatnat me qytet, janë të asfaltu, kanë mu asfaltu, edhe tjetër dhe shkanë nuk e elaboraj shumë më mirë, se vitet e kalume që ka elaboru bugjetin, për pas asfaltit. Disa pytje i kam, mune, ndoshta për drejtorishën, ma shumë se ajo është pak ma shumë përgjith se për këto ndomjet, pak më herët edhe këtu minerë më rënë sy, kur tha kolega, tha e në zvoglu, ultime zyrtore jashtë vendit. Po normal që e në zvoglu se pandemija edhe në vitin 2021, në është ta kom më bo edhe drejka zyrtore s'ka pos as vitin 2020, as ultime zyrtore vitin 2020 s'ka pos. Sekse gjitha organizime që ka e në bo njërë virtuale. Edhe restorante s'ka në punu. Dhe s'ka pas as drejka zyrtore as kurgjohë, po qërë tjetëra që ka të me thonë. Shpenzime dhe të ultimit zyrtore jashtë vendit janë 5.070 euro, ndërsa me ditjet e ultimit zyrtore jashtë vendit janë 9.600 euro. Ma shtrejt me ditjet pas ka me kushtu se ultimit. O mi më ma spjegu që to, nëse një ultim, një bilet aeroplanit është 500 euro, atër me ditja të ka ma shumë se 500 euro. Pibja, si basë qifra. Si komunësi me ditjet me kushtu ma shumë se sa ultimi zyrtarë. Shpenzimet për postare, bon e i pyken me sigurit drejtoresha ka me spjegu, shërbimet e ndryshme dhe këshidhënse. Jo në rritë për 162.000, shërbimet kontraktuse tjera jo në rritë për 221.000. A komunësi mu ma të regua, janë qëtu kontrota mbi vipëra jo? Shumë tjesht, nëse janë kontrata me vepër mirë, nëse janë këty në karitasit në regullë, po vetëm të adinat për shka janë qëtu. Se këtu kur gjomë nuk paspjegohet ma shumë se shërbimet të ndryshme dhe këshidhënse dhe shërbimet kontraktuse tjera. Cilat janë? Shka janë këtu? Nëse janë këta punëtor me kontrata me vepër, që e punojnë, e që kanë më shpollë, të mderë për me hinë, për me punua, ta këtë në regullë është. Po vje mirë që më faqët 16 thëngjilin e kene he krejtë, që në vitin e kalun, këmë pas thonë, është jashtë të leshme me shtithë në gjithën, po në këtë vetë e pas një hekë në gjithën. Kryetori më arët në fjalimin e vetë tha që në vitin 2021 komu regullu të regu i gjelbërt. Une nuk pesho, në bugjat që në vitin 2021 komu regullu të regu i gjelbërt. E kështu e tha. Une pesho që në vitin 2021 vetëm kom e fillu. Edhe kom e përfundu në vitin 2023, jo në vitin 2021. Vetëm ka me fillu në vitin 2021, temelin, as temelin nuk qitit më të 85.000 euro. Po vetëm ka me fillu. Ndërtimi objektit e pasërtis, i ka 5 vite a 6 që e nga të do bugjet për ndërtimin e objektit e pasërtis. Që 6 vjetë. Tek në 2022-ën ka me përfundu. Për këtë qështja këmë gritë zonin, mësë me thonë gotin, qëta sansë, mësë erë, diskutu, dishka, shkonit e objekti, shkonit e që këmë më fëja, shkonit e qirdhet, edhe nëse muni me nejtë, 2 minuta, në tajrë, atërë unë i kam pojtë. Po që 6 vjetë o kjo kod i bugjetit, që sotu im të implementu. Ta shtekë vitin 2022 pas ka mu përfundu.
372 projekte që janë drejtorinë e shërbimit publik dhe drejtorinë e infrastrukturës. 4 projekte janë 1-vjeçore, 68 tjera janë 3-vjeçore. Do me thonë, komplet projektet janë 3-vjeçore, edhe kjo gjithë kom e shkube kështut. Hadë një projekt me më përmen, kryetori që në 2021 kom e përfundu. Kom e fillu, në 2021 në 2021 kom e përfundu. Në 6 mujorin e para, në 9 mujorin, 12 mujorin. Asë një projekt nuk e ki. Drejtoria e zhvillimit ekonomik. Drejtoria e zhvillimit ekonomik, pjesmore në ngritjen e zhvillimit të bizneseve 100 mijë euro. Do me thonë, si që tha kolega ma erët, nëse do në 300 mijë euro me pjestu, i bje ka 15 euro për biznese, po ju i kini do vesh 100 mijë. Ta shkaso pi bje, as 15 euro s'pi bje. Pi bje 5 euro. Po, kjo është, hadi ta akuzoj dikon, a vete ka mune 5 euro. Po pe akuzoj dikon që po li 5 majtë. Sa në rejvull kja? Unë e kumë kërku 1 milion euro të donë. 1 milion. Jo, drejtoria zhvillimit ekonomik, si drejtorimi posë vetëm 100 mijë euro. Këto tjerat projekte, ndërtimi i këndit të lëjrave për fëmi. Skot bajpe drejtoria zhvillimit ekonomik me këndin e lëjrave për fëmi. Qaj që nërejsh, por që qaj i banë dhe lëjrat për këndin e lëjrave për fëmi. Kënejnë anë nonën tjetër e ki drejtoria urbanizmit, kom e ndërtu por që. A drejtoria tjetër, kom e nërejsh lëjnat. Kjo është shumë e pak kuptim dhe. Shumë e pak kuptim. Qaj që i banë por që, qaj i nërejsh edhe lëjnat njëtin të ndërne që kanë njëtin nërejsh lëjnat për qatë parë. Drejtoria zhvillimit ekonomik i ka vesh 100 mijë euro buxhet. A 100 mijë euro i ka shpenzime poga me ditje që e drejtori. Atëherë, hadë be hekum ketë kje drejtori, a mëstojna që kena drejtori zhvillimit ekonomik Ferizaj. Se dhe qëto 100 mijë euro, zyra kryetorit mërët me shpënda. Hesh pa drejtori. Oshte pa kuptim me drejtoria zhvillimit ekonomik, as 1% budgetit mësme posë. As 1% budgetit mësme posë. Total të komunës. I ko 100 mijë euro në dispozicion, me që ato 100 mijë euro kom ju një mu biznesef. Që logika kështë? Drejtoria urbanizmit. Vitin 2021, rënimi objekteve palie 20 mijë euro, vite tjera 2022-2023, nuk kom me pos më objekte palie. Se në vitin 2021 pi përfëndoj ka, me 20 mijë euro. Son projekt 3 veqor. Veç vitin 2021 ka para po 20 mijë euro, në vitin 2022, vitin 2023, nuk ka më objekte palie me punu drejtoria urbanizmit. E me 20 mijë euro pas kam i kry për ketë punë mi rënu ato shka e palie, në vitin 2022 nuk ketë objektet ka më konë me lije, e nuk ka me pos nevoj më për mjetë. Që që ka planifiku? 20 mijë euro e ka vetëm vitin 2021. Në vitin 2022 s'ka asë një cent, asë 2023. Ndërtimi shtëpis pensionerëzve, mo e diskutum këtë tim kogjë shumë. Drejtoria për kulturin i dhe sport, kërku nuk ka asë një subvencion në i klubit e dishka, asë një, e ka vetëm ndërtimi, po qërë me men, ndërtimi fushave të ping-pongit. Kushe ka bo atë fush, atë ide, me ndërtu tabel të ping-pongit jashtë në teren të hapur, a e s'ko lidhe me sport heqë. Shkone vetë në shoqatën e ping-pongav. Nëse topi pikpongit, najrë të hopën, ljudë, pikpong, dikon, atëherë, unë e së pas në lidhe me sport. Pikpongit jash nuk ljudë, kërkun, në teren të hopër, si të mos e sala sportit, aty që i kanë rishë ato fushat ku era në të naon të kopë. Nëse ljudë, dikon shë ato pikpong, atëherë, aty vesh në e kush ka s'ko lidhe me pikpong, mundet me lidhe. Kush e ka bo, kitë propozim, a e kanë pyjtë në e farë, ekspertit sportit, a jo, pikpongit, topi pikpongit, është shumë i lehtë se sa hera. Nuk luhet pikpong jashtë, bre. Nuk bëhet bë kjo, veç hajtë për nërishin i fushë atë, të rrethekaj me tela dhe me luhet pikpong. Pikpongit nuk luhet jashtë. Unë e thashtë vetë në najkanë të sportit, jo muë. Po unë e kumë luhet, unë e luhet pikpong, edhe di me luhet pikpong. Okej, vetë në najkanë që mërë vesh në atë fushë. Shto që në kërëta, nëse e ke kërkua dhe votën të. Atëherë ka pasun, o ka ndoshme njerë me prunë draftin, hadet diskutojnë, na i kërkis të unën, na i në të dollë këtë se kuti me full këtë, se në fund,
në fond i kena votat, edhe pe bojna kështë punë. Kur po janë minus 2-3 vota, hadhe pe thiron vetë vendosjen e përna përkra. Sikur sa onë se në kalu me qëndodhe. Vetë vendosjen njerë, jo. Në fund, Elshaj Bajrakin, hadhe pe përkrajna ato 2 milion euro. Fjollën e ko Gjevat Salohu, pastaj Dritra. Faleminderit kryesuese, përshëndetje për gjithë. Në këtë buxhet këtij viti ne shohim që ka pas nevojë, edhe ka nevojë që të hynë në disa gjëra ose të bëhet një rikuperim më i mirë i kërkesave dhe nevojat që kanë qytetarët. Dhe duke marrë parasysh në teren gjendjen, dalim të shohim ku janë më emergjent nevojat e qytetarëve. Dunis nga ja zonë që vjedhe vetë deri magistralja Gjilan Ferizaj, duke po nevojat e qytetarëve që janë, të e përmeni kolegu me më dajni për një trajtim të urat zeza, për tri fshotra, pa të përfundojnë, jenë 4 fshotra me dajnë, e kom vizituat atë vend, dhe mandatin e ju, kur keni qeveri, se kom ngritë këtë qashtje, po aje problem zhjithë vetëm mes dy komuna, se atë ura dherën teritorit komunës Vitinjës, dhe aje problem mund zhjithë vetëm me bashkëpunim me dy komunat. Tjetra, ne shofim problemet që kena me komunikacion, sidomos me kyqin e autostradë këtu në fshatin Bibaj, pas rregullimit të autostradës, që është një ndër segmentet më të qarkullueshme, edhe më i ngarkuar është komunikacioni, ku ka nevojë shumë të si të shkolla në fshatin Bibaj dhe në fshatin Dardani të bëhet rrethe, semafor ose nënkalime. Ku është më emergjente. Trajtimi i ujrave, si që dhe kryetori s'ka një muj që ka pos reagim qytetor, aty nëse jetë për rreshtjet atmosferike, a edhe emergjente të zgjidhet se po blokuhet edhe komunikacioni. Këtu jenë disa emergjente ku duhet reaguim, e jo vetëm bojmë shifra, apo fonton dëshirash, po duhet emergjente të reaguim ku është me nëse nevojshme. Derisa fatë se këta po asfaltojnë në rrugë edhe në përora livohet, njëjtë është bo mandatin e kalun, me rrugën kishë nga pëllë 3 milion euro që nga kanë shku, edhe këta këne jenë të jakë shku ka kashtanjive në atona, edhe për thëmë që shtëpia regullohet nga themeli, ju nga kolmi. Na do të reagojmë ku ka nevojë qytetari. Tash me fillimin e vitit shkollor, nuk po shku një tabelë që na mujna mi ndimu rosteve, prindve që ju hinë fëmija në shkollë dhe gjithë prind për një nëzansë do të pagujnë deri në 20 euro mujurë ullëthimi. Pse këse kategorie në nuk ju ndimujmë? Mi avheq këtë hargjimet e ullëthimit. Pse nuk shkujmë këtë drejtim? Tjetra, në fshatrat që janë largë qytetit, që edhe me mingu, do të punojmë që mos të lëmë migrimit vinë gjithë shpërngullin nga fshatrat, zona e cila është aja andej, dhjetë që ka nevoj në për zona tilat bëhet një investim në pak maj malë. Në di shka do të bojmë, na nuk poshtu edhe për këtë regullimi të qendrës mjekësisë familjore në fshatin Dardani që bëhë, ku do të qëjmë të regun, se të regun është aty. Ne kemë parcelën tjetër, por nuk poshtë një tabel që është morë një vendim, di shka me bon. Tjetra, në fshatin Zlatorit i rrugën kryesorët fshatit, që është bo vitin 2002, me to vetë qytetarët kanë pagu, 70% kanë pagu vetë. Edhe është një kërkesë, që shem ka mëqme, që e të bon të riasfaltimi dhe zgjerimi, nuk figurën. Edhe këtu e nevojat qytetarëve dhe më zëshme, nuk për marrë vetëm atë zonë, për na do të shkëmë dhe në zonë tjera, ku është mëse emergjente. Rikësturim i energjisë, këty në ndryqimit publik, ma shumë se ko nevoj një rikësturim me abon trajtimi ujrat zeza, që gjdo fshat ko problemi, që do të një reinvestim, një regulluat, ma shumë oto nga kushtu me në bojtja, se so vetë projekti që ka kushtu.
Ne si Levizie Kryesuese kërkojmë 15 minuta pauzë për shqyrtim dhe bisedë lidhur me këtë pikë. Qëse ka mundësi. Ose pasëm në diskutus. Faleminderit. Në rregull, atëherë drejtro e ke fjolën. Atëherë përshëndetje për të gjithë. Xhan, me shumë respekt që kam për ty, po krejt për dina ku që kalëshu bajrakin këto 6 mujtë e fundit. Edhe sa për seancën e fundit, nuk madhë bajraki vetë. Jo u që të vetë pa folë me neve edhe i propozut ato pika. Jo si kur të kishë pas një qëllim për me bashkëpunu me neve, dy ditë me heret në kështjetira dhe i këshë mba së bashku ato vetë pika. Për që ato bajraki nuk madhë vetë. Faleminderit. Shkëzën edhe te fjollën e ke kërku, i më vishë pak më falë, te ke posë fjollën i herë, replikë. Hajde në rrigon. Që e replikë në delë shkëzën i pasaj? Me që ma përmene emrin, se zakonisht replikat nuk i kam shumë marak. Po, a dita, prej salës dolëm bashkë. Edhe grupi parlamentari LDK-së e vetë vendosjes. Edhe ju këthyt në salë, pëse si patë për DK-ja votat. Edhe arsyja, në ka thirë dikosh telefon, e do të me votu. A replik, drejtëra. A dhe vishë shkurt, ju lutem. Drejturat pasaj e kam fjollën për para pauzës. Spe përmeni emnin, po edhe për ka njëm të foqë. Seancën e kalume nuk u kom punat të telefonata, u kom punat që kërkesat e tona u implementun të aj planifikimi bugjetit, të aj ridestinim. Edhe me thonë, sinqertën, i kom thonë edhe ymrijës, atë që i kështë pas edhe teshat e reja, ishte pas përgadit për qatë seancë. Faleminderit. Atëherë me kërkistë, më falë gjavet, e ke fjollën? Faleminderit Kryesuese, përshëndetje Zoti Kryetar Aliu, e nderuara Kryesuese, të nderuar drejtar, kolegë, antarë të kuvendit të komunës, sot para vete kem një dokument ose dokumentin më të rëndësishëm që e diskuton kuvendit komunal mbrenda një viti dhe fatkesisht nuk peshe nëj serizitet. Ajo që më bëri përshtypje është se asnjën nga këshiltarët komunal nuk shprehi brengun që në këtë vet ose për vitin e ashëm, faktikisht më falni, kem një buxhet më të vogël se në vitin aktual. Dhe ajo do t'ishte brenga jonë, sepse ne do donim që jo t'jetë bugjet më i vogël, po t'jetë shumë fesh më i lartë, mënyrë që t'plëcohen sa ma shumë kërkesat e qytetarve, e për të cilët të gjithë për kërkani që t'plëcohen kërkesat e qytetarve, por që bugjeti nuk është fondon dëshiras, por është një realitet i mund shumë financiar me cilën ne duhet balafaqohemi mrena vitit të arshëm. Dhe duke pas parasysh këte, unë mendoj se cilin nga ne ka kërkesa, se cilin qytetarë ka kërkesa, por ne duhet të menagjojmë këte që e kem në mundësin më të mirë të mundshme dhe besoj që kryetari i komunës ka pas parasysh të gjitha kërkesat e të gjithë komuniteteve që bëjnë pjesë në komunën tonë dhe ka paraqit para kuvendit propozim bugjet i cili besoj që është morë parasysh edhe nga ekspertët ose nga drejtoria e financave dhe e ka paraqit paranish. Unë kam një vërejtje, jo vërejtje, po besoj që është gabim teknik, sepse këtu paraqitet që buxheti i komunës së ferizaj do tjetë 32.509.690 në fillim, pra si pas qarkurës buxhetore, dhe gjithkund tjetër e kemë 34.208.507. Besoj që duhet
para se të bëhet zyrtar, duhet përmirësohet, sepse buxheti komunal, si pas kësaj, ose si pas ti dokumenti, është 34 milion e jo 32 milion. Edhe një vërejtje tjetër, që duhet, ose unë e digitronin e kam keq, ose dikush tjetër para me e ka pas keq. Nuk përputhen shifrat të kufit të financimit. Te kërkesa organizatet buxhetore është në rregull 34.208, kurse te kufiri i përcaktuar sipas arkurës 2023 për 2 nuk përputhet dhe është 34.512.294. Është mirë që para se të bëhet zyrtar, para se të shtypet, të përmirësohen këto shifra sepse pastaj është problem me i barazus dhe si me i orientu. Me gjitha të unë e besoj që është një buxhet i arsyshëm dhe kërkoj nga të gjithë qytetarët komunal që të votohet sepse është interes, vërtet interes i të gjithëve pa preshtim, i të gjithë qytetarëve, gjithë fshatrave, gjithë komunitetit, qytetit dhe është një buxhet që besoj me përfundimin e këti buxheti ose të vitit të arshëm thuaja se të gjitha rrugët dhe rrugizat e të gjithë fshatrave dhe qytetit përfundojnë dhe kjo do të ishte vërtet një mrekulli sepse është ndru që të mos ketë bol, të mos ketë pluhur dhe kjo do të amundson të këte. Unë e kuptoj që kërkesat e qytetarëve janë shumë më të mëlla, për mundësit të në janë këto dhe ne do të balafishohemi me këte. Faleminderit. Faleminderit të nderum. Atëherë pas kërkesës grupit nga vetëvendosja, e morim një pauzë prej 15 minutave. Të nderuam nëse mundeni më ulni për vende sepse po vazhdojmë me seancën. Atëherë fjolën ja u kaloj drejtorave të drejtorive. Nëse kem dikush tjetër fjolën, po e vetore ke fjolën? Faleminderit kryesuese. Përshëndetje për të gjithë të pranëshmit, duke marrë parasysh mirëqenien e qytetarëve, problemet financiare dhe shoqërore, të cilat i kanë ata, ne pro lëvizja vetëvendosje, kemi marrë nga qytetarët disa kërkesa që kërkojmë të inkorporohen në buxhetin e vitit 2029. Ato janë të sigurohet shuma prej 100 euro për familjet e të posalindurve të komunës tonë. Të ju sigurohet mujore për transport shkollimi të gjithë fëmijëve me kushtet e rënda sociale. Të bëhet rregullimi i trotuarit në Dardani dhe fshatin Zllator. Të sigurohet transport për të gjithë fëmijët me nevojat veçanta, si dhe fëmijët me sindrom Down. Në rast se këto kërkesa të una inkorporohen në buxhetin e vitit 2029, atëherë në televizje do të apërkrojmë projekt buxhetin. Faleminderit. Faleminderit e vetore. Atëherë unë ju kaloj fjolën drejtorave të drejtorive. Tërë fjolën e kod drejtoria e financave, së bautë e ajete Sadiku. I nderuar i kryetor, e nderuara kryesuese, të nderuar drejtor kolegë, të nderuar asambleist, media, OJQ, të nderuar të praneshëm. Buxheti i vitit 2021, edhe pse më i ulët se sa që kemi pritur, do të thotë kufit, me gjitha të,
Ne për shkak të gjendjes po e dim që në përgjithësi hyrat shtetërore janë zvogluar. Mirë po, edhe pse me këta kufi buxhetor, ne e kemi bërë të pamundërën që të prekim se cilin projekt, që të prekim se cilin qytetar. Në mënyrë që në të ardhmen të rregullohet, do thotë, jetesa për të gjithë në lagjet dhe në vendet ku ne jetojmë. I kam dhënë sharimet edhe në Komitetin për Politikë dhe Financa, mirë po jap edhe sot. Sa i përket kërkisave të asamblezve, të lëvizësve të vendosjes, të cilat i patën, e dim që takimet me qytetarë kanë qenë të ndaluara gjatë kësaj periudhe në gjithë territorin e Kosovës. Nuk është vetëm komuna e Ferizajt ajo që ka bërë takimet online. Megjithatë ne kemi marrur të gjitha kërkesat nga kryetarët e fshatrave dhe të lagjeve në qytet dhe e kemi edhe proces verbalin do thotë për këto kërkesa, të cilat i kemi mbajtur takimet e brendshme mandej ne në përgatitje të buxhetit. Dhe të gjitha ato projekte të cilat i kemi inkorporuar në buxhet do thotë është janë përfshirë duke i shfrytzuar të gjitha mundësitë buxhetore në inkorporimin e këtyre projekteve normalisht prioritare për të gjithë qytetarët. Sa i përket pagave, qirdheve, shpenzimet postore, do thotë te pagat ne keni vërejtur që në kategorinë e pagave vetëm 17.000 euro do thotë ka rritje për kategorinë e pagave në vitin 2021. Kjo pikërisht ka qenë diferenca prej 17 milion dhe 15 milion që ka qenë në vitin 2020, do të 17 milion pagan e kemi pasur në fillim të vitit 2020, do më thëmë bugjetin, mirë po përshkak që ligji i pagave nuk ka hyrë në fuqi, atëherë kategoria i pagave ka mbetur në vlerë prej 15 milion euro. Do më thëmë është kjo diferenca prej 2 milion që ne kemi bërë bartje në seancën e kaluar, pikërisht nga kategoria i pagave. Punën e qirdheve jemi në komunikim me drejtorin dhe po besoj që shumë shpejt do të funksionalizohen këto dy qirdhe të cilat janë në pritje, po ashtu e kemi edhe qirdhe në ndërtim e sipër, do të thotë që është në rrugën Regje Bislimi në bashkëfinancim e Ministrinë e Arsimit. Mirë po, nëse ndërtojmë në të ardhmen qirdhe, problemi vetëm është që si do të mund të funksionalizojmë ato kur ne po marrim fondin nga Ministria për të ndërtuar, mirë po nuk po marrin fonde nga ministria në kategoritë të pagave për të rritur numrin e të punësuarve në arsim. Tek shpenzimet postore janë rritur për shkak të rritjes së kontratës të cilën e kemi me post për shpërndarjen e faturave në tatimin në prun. Ku dihet që mënyra e tatimit në prun do të ka ndryshuar mënyra e faturimit dhe për shkak të rritjes së peshës së kuvetës është rritur edhe çmimi i shpenzimeve do të është rritur edhe kontrata e shërbimeve postore, do të thotë që e kemi për të shpërndar faturat e tatimit në prun. Tek shërbimet kontraktuale tjera janë rritë për shkak se për hirë të parë komuna e Ferizaj, do të thotë ne si qeverisë lokale, e kemi tenderuar për mes prokurimit publik shërbimet, blirin e shërbimeve në shëndesi, do të thotë që e kemi kontraten me Caritas Kosova. Kurse tek qiroja për ndërtesat është rritur pikërisht se ne kemi përmes kuvendit vendimin për pagesën e shpenzimeve të qiros për pensionerët. Mirë, po ashtu, tek pagat e kryetorit, pse ka në vlirë 109.000 euro, nuk janë vetëm 12 punëtorët të cilët punojnë në kabinetin e kryetorit, këto përfshihen zyra e prokurimit, kine parasysh, zyra e prokurimit, përfshihen zyrtarët e personilit, përfshihet zyra ligjore, përfshihen zyra informimit, që në total bëjnë mbi 30 shërbyje civil që marrin pagan nga kjo kategori, do thotë nga kabineti i kryetarit. Nuk është vetëm stafi politik që paguat nga ajo vlerë. Tek u përmend shpeshherë që puna e burzeve, kontratat 2 dhe 3 vjeçore. Dini se si funksionon kjo logjika e burzhëve me atë se si po munduhen të arsyetohet opozita? Është e vërtetë që korniza afatmesme buxhetore i parashef vlerësimet e hershme për dy vitet e ardhshme, do thotë, në buxhet se si do të jenë. Mirë po, dallimi mes ne dhe opozitës është ajo që në qovë se ne kemi para po një kontrat për 3 vite 1 milion euro, ne do të lidhim 1 milion euro. Jo si kurse kanë vepruar në të kaluarën, e kanë para po 1 milion euro, mirë po e kanë lidhur kontratën 2 ose 3 milion. Po edhe atë kontratë nuk e kanë mbikëqyrur dhe nuk e kanë përsjellur se si duhet. Do thotë, edhe ajo kontratë është i kaluar me mbi 30% të vlerës.
siç është e para nuk ju janë përmbajtur vetëm 30% siç është e para por me ligjën në fuqi. Dhe kjo është dallimi, do thotë, që ne kemi para po kontrata 1 milion për 3 vite, po nuk do t'i lidhim 10 milion për 3 vite. Nuk do t'i lidhim kontrata që i kemi para po 10.000 euro në buxhet e të lidhim 1 milion, siç ka vepruar në të kaluarën opozita në këtë rast. Po besoj që jam e qartë me këtë sqarimin e burgjeve. Ju mos ma bëj me dorë shkelzen, se është fakt dhe është e vërtit. E keni një rast konkret, mos ta përmendit ashtë e veç se është pas bohet kontrata. Komplet drejtoria arsimit ka pos buxhet 700.000 euro, do të të në molla dhe shërbime. Komplet 53 shkollat të Ferizajt kanë posur buxhet 700.000 euro, ndërkaq ish kryetari vetëm me një kontrat. Do thot e ka të kaluar të gjithë buxhetin e drejtorisë arsimit, duke lidhur atë në vlerë prej 1 milion euro. Atëherë çfarë u ka mbetur shkollave që të paguajnë tjetër? Është shembull tipik dhe shembull konkret se si keni vepruar në të kaluarën. Shpenzimet jashtë vendit, mëditjet, janë zvogluar të gjitha nga se janë fakte edhe pa qenë pandemi që nuk i kemi shfrytzuar. Kemi qenë qeverisje e para të them në historinë e komunës së Ferizajt, që nuk i kemi shfrytzuar këto privilegje të cilat kanë qenë të parapara, do thotë edhe me leç, që na kanë takuar edhe me buxhet. Nuk i kemi shfrytzuar asnjëherë. Këtë e flasin edhe faktet përmes programeve dhe shpenzimeve. Tek projektet, projekti i pastërtisë konkretisht, pse është bërë që 5 vite, ka qenë pikërisht se një kush dashur të ndruhet pruna, mandej, për shkak të përmbarimeve, pikërisht për shkak të këtyre kontratave që keni pasur të parapara në vlerë 100.000 euro për 3 vite, keni lidhur nga 1.2 milion, pikërisht për shkak të problemeve të tilla, është dashur të shtyhet edhe projekti i ndërtimit të pastërtisë. E dim prioritetin, e dim që fëmijët, do thotë sidomos fëmijët që kanë që prindrit që i afarojnë fëmijët, do thotë që janë në qirdhe, e dim më së miri këtë sepse çdo ditë jemi në atë lagje. Kurse tek drejtoria e zhvillimit ekonomik, 100.000 euro nuk janë ndihmë të bizneseve pore cash. Kine parasysh. Është projekt i cili u ndihmon sidomos bizneseve prodhuese dhe ndërmarrjeve do thotë të vogla dhe të mesme, mirë po duke u dhënë prioritet gjithherë bizneseve prodhuese deri në vlerën prej 5.000 euro, por edhe ato nuk do t'ju hipen cash. Do thotë ata aplikojnë për pajisje të cilat kanë nevojë që ta afarojnë biznesin e tyre, për të bërë prodhimin e pajiseve të cilat edhe i shisin, mirë po nuk është edhe paro që u jepet cash bizneseve. Do të është projekt për mes fundit të punësimit që bizneset mund të aplikojnë për të fituar pajisjet të cilat ata ka nevoj. Të rënimi objekteve palije, për vitin 2021 kemi para po 20.000 euro, për shkak se për atë shku edhe është lidhë kontrata. Do të është lidhur kontrata si këtë vit, që ka afat deri në fund të vitit të ardhshëm. Në të ardhmen do të lidhen kontrata për cilat do të ketë nevojë komuna normalisht me afat të paraparë si pas buxheteve të vitit në vijim. Po ashtu, shkelzen, tabilat e ping-pongut, ne në qoftë se do të rrisnim typ që të konsultuhemi si ekspert i sportit, të gjithë e dim që i ekonomist. Unë vetëm do të kisha sugjeruar të dalësh, po besoj që në Tirana dhe Keqin, Tirana është qytet tipik, konkret, që ka tabilat të ping-pongut edhe jashtë. Është një projekt të cilin e kanë kërkuar sidomos të rindë në drejtoritë të kulturës, do thotë. Është projekt të cilin e kanë kërkuar që të kemi tabilat të shohut, të kemi tabilat të ping-pongut, të kemi tabilat fushat të tenisit, pikërisht në ambiente të hapura. Për këtë arsye do të sugjeroj që të dalësh pak dhe ti shohësh. Jo, kretë në regull jemi, në qoftë se e dim se gjithherë po e kritikojnë pozitën apo vetë vendosjen, kinëse po i bëjnë të gjitha vetëm sa për folture, vetëm sa për të, kinëse për të mashtruar qytetarët, nuk është as pak e vërtit. Që një shembul, seancën e kaluar personalisht ti ke kërku që të shtyhet afati i pagesës së tatimit në prunë për regjistrimin e veturave, të hiqet kushtëzimi për regjistrimin e veturave në tatimin në prunë. Edhe pse kam theksu në seancë që nuk e ka kompetencë komuna, me gjitha të atë vendime kemi aprovu. Mirë po, pas marjes konfirmimit të lishmëris nga ministria, asë njëherë nuk e poshtë të postuar në profilin tëndë, si shke vepruar kur ke kërku, nuk e poshtë asë njëherë të postuar shqarimin
mendoj që të pak të nuk i bërsh qytetarve, që të asharos se nuk është në kompetencën tunë, lishmëria do të të përhiqen e kushtëzimit të tatimit në prunë për regjistrim të veturave. Këtë mendoj që të pak të nuk i obligim qytetarve që të asharos, se që pasi ke bërë atë shumë fushot për atë kërkis, atëhera a mund të thimi edhe një që e ke bërë sa për syje faqe, apo sa për vota politike? E drejtë e juja është përsëri. Tek, zoti Xhavet, tek buxheti prej 32 milion euro, është e vërtit që buxheti në total i komunës së Ferizajt është 34 milion. Mirë po, këtu është përfshirë edhe klauzula investive. Do të thotë konkretisht është përfshirë 2 milion 700 mijë euro projekti i ndërtimit të fabrikës së ujit në fshatin Talinovc, që ne i kemi përmes kredis të cilën e ka qeveria me qeverin e shtetit të Austrisë. Do të thotë në këtë 34 milion që është përfshirë edhe klauzula investive në vlerë prej 2.700.000 euro. Ndërkaq buxheti direkt i cili menaxhohet prej komunës së Ferizajt është në vlerë 32 milion euro. Po ashtu, tek kërkesat e lëvizjes vetëvendosje, po, do t'i bëjmë të gjitha. Do t'i ndajmë 100 euro për lind për nënat lehuna do thotë të cilat lindin në spitalin e Ferizajt. Do t'i ndihmojmë rasteve sociale për udhëtime, po ashtu edhe do t'i ndihmojmë edhe rasteve të familjeve të cilët kanë prindrit, të cilët kanë prindrit, të cilët kanë fëmijët me Down sindrom, po ashtu do t'i subvencionojmë. Mirë po, këtu nuk mund t'i ndajmë në mënyrë të veçantë në buxhetin e këtij viti tek projektet. Këtu mund t'i lëmë si nën kategori, tek kategoria e malla dhe shërbimeve dhe tek kategoria e subvencionimeve. Do thotë konkretisht do të jenë të përfshira në drejtorinë e arsimit. Po ashtu edhe trotuarin për Dardani Zllator. Mund ta inkorporojmë tani, do thotë unë njoftoj që buxhetin e vitit 2021 ta votoj me këto përmirësime të cilat edhe u cekën në këtë seancë. Ka mundur të ndodhë ndonjë gabim teknik aty këtu, sepse e dim që tabelat bëhen Excel dhe momentin e bartjes në Word do thotë nuk janë ruajtur. Megjithatë, tek projektet kapitale mund ta përfshijmë projektin të cilin e kërkoj lëviza vetëvendose, mund të përfshim tek projekti të drejtoria infrastrukturës, tek projekti nr. 31, ku është regullimi i trotuarit në rrugën kryesore në fshatin Mirosal, mund të ashtojmë dhe regullimin e trotuarit në rrugën Dardani Zllator. Pup, është si vjetë nëse zgaboj më ndimën drejturi, janë të parapara diku 50.000 euro, për me inkorporimin e këtyre do të rritet bugjeti edhe për vitin ardhshëm. Po ashtu, edhe tek projektet kapitale, me që momentin e bartjes nuk janë ruajtur, unë juftoj se të aprovojmë edhe me dy korrigjime. Tek projekti nr. 49, do të të drejtoria infrastrukturës, asfaltimi i rrugës Sojev Dardani Zllator, bashkëfinancim me Ministrinë e Infrastrukturës, zëvendësuhet apo përmirësuhet me asfaltimin e rrugës Sojev Mirosol Pojat Suftaj, bashkëfinancim me Ministrinë e Infrastrukturës. Si dhe projekti nr. 50, ndërtimi i mureve mbrojtëse në Grejme Gaçk, dhe ndërtimi i gypave të ujit në fshatin Balaj zëvendësohet me ndërtimin e mureve mbrojtëse në Grime dhe Gaçk, si dhe rregullimi i sillcit në fshatin Rokaj. Faleminderit shumë. Faleminderit drejtore. Dikush tjetër prej drejturave nëse dëshiron fjalën? Replik shkëlzeni, pastaj e ke fjalën Imri. Falënderit, sporin e në sharem që më kërkoj drejtoresha me dalë me dhënë para qytetarve, nuk është atë pezullim që e ku më kërku une, vetëm hajtë po më tekët dhe po më vindë do vota. Komuna Prishtines, dokument zyrtar është, me mujnë e 8, me 13, deri me 31 gosht, suspenduhet kushtëzimi pagesës së tatimit në pronë për të paguar taksën rrugore për regjistrimin e veturave. Zyrtare e në vefaqet komunës Prishtines e keni këtë pezullim. E keni, si do ushë, këtë pikat i avledzaj të njërën qysh më pezullu. Nëse Ministria
përkohëse një komun ja lejon, atëherë pse neve jo? Edhe ju ka pas vit mu angazhu sa ma shumë, mi kërku shërim shtis, pse një komune ju lejohet e një komune tjetër jo? Ose farë procedura ka njek komuna Prishtinës që na do të mi njek, e si kina dit, me pyydikon komunë Prishtinës, farë procedura keni njek, a ka morë vendim vetëm kryetori komunës, apo përmes ku vendit? Nëse ka morë vetëm vendim kryetori komunës, atëherë, pyet në komunën e Prishtinës, ne ta merë një vendim kryetori komunës. Nuk e kom qitën e këto veçajnë kryen vetje se po më më tikët që shtëpë. Po e kom ledzu dikon, e kom po dikon. Nuk është e arsyeshme tash me thonë, që dilja shpjegime se i kje rajtë qytetarët. Ju be se kom rajtë kërkon. Se komunë konkrete ka që e ka pezullu, është komuna Prishtinës. Ose ju pyet në drejtorinë e financave komunë Prishtinës, ose bima dokumentin mua që javë ka këthy ministria, e unë e përshkaj vetë, përshkaj përmira me këtë punë. E për këshirëm ku o gabimi. Se s'monët një komunë më konë mirë, një komunë tjetër keshë, për njëtin rast. Mirë që e skjerove drejtoresh të zhvillimi ekonomik 100 mijë euro, që s'janë më ju do biznese pare keshë ka sa euro, ka 5 euro. Për 100 mijë euro. Mirë që e skjerove, se këtë qëllëm e dina, se cili, qka mirë me këtë lami e dina që pare keshë nuk jep komunë asë një biznesit. Po je pajisje, grante, subvencione, ndryshme vazhësisht cëllav kategori do më minimu ma shumë si komunë. A do prodhuzve, do ndërmore të voglav, apo kuna do minimu ma shumë. Për pra ato në thash pak janë 100 mijë euro. Kolega jam i mëria i kërkë, tha 300 mijë, dollë shefi grupit parlamentor, për dhe kësë tha, shakini me bo me 300 mijë. A 100 mijë janë komplet. Jo 300 mijë, 1 milion, hajde. Situatë, kriza financiore për bizneset e vogla, tek prej anorit në kina menim për rizaj. Qëkjo kriza pandemisë që ka qenë që i ka prej bizneset e vogla. Vitin e tjetër kina mendi që kanë më mbyll bizneset e s'kan me pos asqira me pagu. Pra ta kom thonë në komplet budgjeti, është të shku kej tjetër konë, që 20 vjetë me këtë mentaliteti qeverisë, 20 vjetë, cëla do partija, partija me nëse ka qenë qeverisë, që 20 vjetë këshyru me morë vota me asfaltë. A kure kena e dina që pandemija në ka shkatru gjysën e biznesën Ferizaj, e gjysën e familjeve skamnore, e gjitha ata, edhe kur gjohesh nuk kena parapo për vitin 2021 dhe në vitin 2023. I kena parapo 100 mijë euro. Pra ato është brenga jeme që pse? Që jo të shade po kërkoj dishka që të borë transportit të sigurohet fëmive me rast që ka nevoj për që nuk kanë kushte ekonomiket mira. Aja gjithë dhe ka qenë. Besej që mandate tjera ju kanë pagu disa kombibozve që i kanë borë fëmi. Ata shade të vëtuj na se na plësu kërkesa për nëndu që a thetë të vëtina se na plësu kërkesa për 10 mijë euro që kanë mi do për qëllim. Për që ato në përthamë që pëlqoni Bajrokin. Pëlqoni gjithë Bajrokin. Falimderit Zem, për më duke që nëse kime su pro bashkort, sepse të urbanizmi, drejturit që nga këto. Drejturit që a thetë të urbanizmi, vetëm, i kena prapo vetëm vitin 2021-2020 euro, se nuk kena kontrat. Vlera e parapome nuk do të thë që ki kontrat tash, zdo të me parapo për vitin 2022-2023. Sko të bëja, sko lidhe me kontrat hesh, po du të mu parapo si budget edhe vitin 2022, edhe vitin 2023, që për këtë qëllim kanë mundo ka shmjetje. A ki kontrat si komunë në operatorin, a s'ki? Kontrat është ku të të vazhdojë tjetra kontrat. A nuk është arsye me thonë që s'kena po përënimi në objekteve palejë në vitin 2022 edhe në 2023. Ka qenë shemi drejtorit, bilimi pas parapo një 5.000 euro, me thonë si kodë që e kena për vitin 2022-2023. E soj përket Tiranës, unë nuk e vizitej shumë shpesh Tiranën, edhe në ashta në jodhë tim zyrtar komuna nëse para sheme ato mjetë, ju kësha bëshka në gjitë. Fjollën e kojë më reashoni. Falemderit Kryesuese, falemderit drejtoresh për skjarimet që i dhoje. Unë e pajtona me të gjitha skjarimet që i dhoje, në të gjitha pyetjet që i kemi bënë asambles, me një nuk mund të pajtona,
Këmë duke që se ki mirë atë drejtoresh, po është mirë të konsultoni edhe një herë, ko çështja e zyrës së kryetarit. Këtu te faqe 22 e keni tabelën kryesuese drejtoresh, fani që këtu e keni fillim numri 2411 stafi që paguën prej këtij buxheti është 2411 dhe është i ndonë në përkatorin në për ku paguhet. Këtu thoni ju drejtoreshe te zyra kryetorit hen edhe zyra e prokurimit, zyra ligjore, zyra për komunitete, po nuk qëndron se po në faqe 22 këtu ketë poshtë e keni çështja ligjore, më zyra ligjore që i ka 3 punëtor, dhe por atë 3 punëtor 21.287 euro, po ashtu foqe 23, me një herë keni e prokurimi që paguat vetë, është i ko 5 punëtor, paguat 30.916 euro, ta na keni edhe foqe 24, zyre komunitetet që ka një 69.788 euro për poga. Do me thonë nuk qëndron kjo, që këto të gjitha janë në zyren e kryetorit. Po dhe që po të ishte në zyren e kryetorit, atëherë kë numër nëse rritët e zyre kryetorit 30.14, si thote, atëherë të i kalën numërin 2411 që është punëtor që i ka stafi që pagu për këti bugjeti. Ta në përsoj për këtë projekte vëdrejtore, mu në vje mirë që projektet e vetë vendusin kuporun gjitha shka kërkun, po më duku dhe këni bove shto bët jabot qefin vetë vendusis, si që jabot edhe në seancën e kalume, se po të kishë i bon ju një gjest mirë që vëllet që po dëni të bani, atër ju është dosht në të regonin në folture, por që tu, për shembull, një projekt që kërkojnë vetë vendosje, ky projekt, për shembull, një projekt, kushton që ka shmijete liruen për një projekt i tjetër, për shembull, mirën për që tuhit, moralizu ky projekt. Ose ky projekt i tjetër kushton që ka shmijete, mirën për këti projekt, moralizu ky projekt. Ky është veshto për t'ja bërë qefin, mu për më dukët, personalisht për thamë, që kohët e fundit është mirë me ditë e qytetarët, se është një marveshje e mësheft mes PDK-s dhe vetë vendusjes. Mu për PDK-n nuk më vje kërë se PDK-n janë pushtet, dhët ato projektet e veta mi kalu, që është do që mi kalu, me gjithë një që mi masë, po të vetë vendusja që thirë shumë parimur, janë parimur, ja ku bje parimi tine. Djalë e thonë, këna mi abri 2 akullore mas nesë, se ndimë për vitëri, këta mendojnë që qashtu edhe e kalojnë një bugjet. Ju lutëm, të boni qëtësi, sepse dikush është të fullë, një kolegi juve. Në letadin qytetartë, që është një marveshje e mësheft me subjekte shumë parimur që është vetë vendosja dhe partijës që është pushtet. Na, drejtoresh, unë e propozova në fillim, si projekt i por, e propozova që mos batu marveshja që në kontratën kolektive për arsim. Drejtoresh, jemi të sigurt, ju keni me dalë me sigurin në vitin tjetër në qeshurë, se në marsë, se në prill, keni me thonë nuk kena me mujtë me realizu këtu, se na kanë morë për përmbarusit që ka shmijero për realizimin e kontratës kolektive, që se kemi qore drejtoresh për realizu. Se është një marveshja që ka bo qeveria e Kosovës me zboshkën që aty e obligon komunat që pogat jubilore, shutjen edhe udhëtimin me pagu komuna. Unë më ndoj ma mirë ka qenë, më morë vesh, nuk po thëmë se po mishtini shumë të mjetëve, se nuk është për interes të unë personal këte, për këtë projekt, për shumë për realizimin e kësoj kontrate, e mësë më morë fort me projektet, edhe shumë ma mirë ka qenë të ne këshumë vëtu unanimisht këtë kuvendi bugjetin e vitit 2021. Falim të herit. Ariane, ke fjollën? Pastaj Fiturja. Faleminderit kryesuese. Unë thash që është bërë propagandë, edhe mendoj që është bërë propagandë, është e vërtetë. Domethënë, sa është propozimi i LDK-s serioz, tregon edhe fakti që në mbledhjen e Komitetit për Politikë dhe Financa i kanë propozuar 300 mijë euro mi kalu në drejtorinë për zhvillim. 300 mijë euro, ndërsa sot në seancë do thotë i kanë propozuar 200 mijë euro. Tashtë nuk e di cila është arsyeja pse i zvogëlut 100 mijëra, o përmisu situata ekonomike për 2-3 ditë apo çka ka ndodhur. Nëse keni seriozisht me ndihmu bizneset, është mirë, domethënë me bën adresën e duhur presionin e që duhet me bë. Sepse edhe u hiqet nga partia ju. Prandaj ajo adresë është qeveria e Republikës Kosovës. Komuna i ko, na e përmenën, do 32 milion dikon, që gjitha nështë ta mi shpërndohet e 13.000 biznese, prap nuk mujnë me rikuperu domët që i ka bo pandemija. Edhe Ministria Financa vëdhiqet nga LDK, prandaj edhe vendimin cilë në ka këthyt palet shumë kjo Ministri nështë ta është doshtë me shfrydzu ato kontakte që i keni si parti.
Nëse Komuna Prishtinës ka marrë vendime të palëshme apo pa konsultim me ministrin, ne është dashur me respektu do thot hierarkinë ashtu siç do. Faleminderit. Fitore ke fjolën. Emri edhe një herë ke fjolën replik, shkurt lutem. Arjan, so për informimin tuaj, unë jam shefi i grupit parlamentar. Ja, me revesh edhe dije pis, a më dije pisot e së unë jam shefi i grupit. Përsoj për këtë në dëgjani, nuk është humane, nuk o njërzore që thetë shefi që dy herë për men. Unë në Komitet për Politikë e Finanse, këmë në 200.000 edhe në që janë 300.000 euro. Na kemi thonë spoku 300.000 euro të jenë për këtë drejtëri. Se ne, sa onë se ne kalume, nësë ju kujtuat shefi grupit për dëkës, ne kemi kërku që pe aty në 2 milionve që kemi ndo, që kanë qenë mjetë për poga, Komune Ferizojt, ne kemi kërku që nga të mjetë 1 milion euro më ndo për biznese. Ne ako kemi post një pako 10 pikëshe që kemi diskutu, kemi kërku për juve, edhe më sifshin 10 pika ta diskutojmë, të jafrojmë për qëndrimit ato edhe ta kalujmë zbashku, po jo dhe sa unë që ne kalujmë e keni gjithë atë marveshin e mshef që keni me vetë vendusjet, i keni thonë një 30.000 euro javopëm, parse edhe juve kalujmë, javë kanë kalu. Nuk është mirë më konë, është mirë të jemi sinqertë, s'ka të flasëm këmë sinqertë, se jemi para qytetarëve, faleminderit. Fitore ke fjolën, pastaj Gjevat Sallohu. Përshëndetje për gjithë. Ju lutem, në bëni qëtësi, të ndëgjojmë se cilin që delë në folëtore. Diskutimet e juja nga vendi nuk janë as pak të rëndësishme, as të hishme për qytetarët. Atëherë sa i përket marrëveshjes së fshat, nuk është etike të thotë kështu pasi që ne jemi këtu për qytetarët, edhe çdo herë që ka interesa për qytetarët, na do ta përkrahim si për buxhet apo ndonjë gjë tjetër. Dhe sa i përket duart trokitjeve, mendoj që LDK-ja ka huçi në teatr, po jena në seancë, ju në shfaqje. Gjevat Sallohu fjolën. Faleminderit kryesuese, kolegë Lëvizja Vëzëndësja së njëherë s'ka bon marveshje, se zban marveshje të ndyra për të cira. Lëvizja Vëzëndësja ka marveshje me qytetarët edhe kërkesat e tyne edhe interesat e tyne i sjellë këto, si nivel lokal edhe nivel qëndrërë. Atëherën mu më vjen keqë për 20 vjetë që shkini qeverisë me dojnë më nga të kritiku neve këtë mënyrë, se po më vjen tërpë, beset tërpë po më vjen kësha ka ndodhë mandatin e kalun me miratimin e PZK-s që i këni shkatru një qytet. Sëtë i këni ishë drejtë ure nga përgjikohta. I këni shkatru të ardhëmën e trive. E për dhe një më nga kritiku në ive pëse i sjellëm kërgesat e qytetarëve këtu. Kjo është shumë e oltë. Nëse nuk kem diskutimet të tjera, prej drejturave, kem dikush që dëshiron fjollën? Kryetor, nëse s'kan drejturat edhe antor të kuvend, kështu që ke fjollën. Atëherë, për fjollën përfundimtare se për këtë bugjetit, sigurisht se ndjej nevojën të ju falenderoj gjithëve për debatin që e kemi pasur, por kushtimisht të them kishte një huqje të debatit, sepse nuk ishte seancë shfaqësimi kjo, po ishte seancë për dhënë propozimet konkrete për buxhetin për vitin 2021 në vitin 2023. Nuk u dhanë disa përgjigje, prandaj gjithsesi se më mbetet mua atje disa nga përgjigjet që u kërkuan këtu nga antarët e kuvendit, dhe po filloj nga ajo që u tha nga kontrata kolektive. Kontrata kolektive tashmë është problemi gjitha komunave të Republikës së Kosovës, nuk është problemi komunës së Ferizaj, dhe duke qenë së është kështu, Asociacioni i Komunave të Republikës Kosovës, unë jam antar i bordit Asociacionit të Komunave, ne kemi ngritu dhe jemi duke munduar të japim kohjen dhe drejtimin e duar që njerë për gjithmonë të zgjidhet problemi i qështjes e kontratave kolektive, qoftë me punëtorët të administratës, të arsimit, të shëndetësisë, sepse do të kemi një gjithë të qartë që komunat nuk janë në nënshkruese të marveshjes respektive të kontratës kolektive, ndërsa pasojat për i bartin pikërisht komunat. Dhe kjo është shumë e pa drejtë,
Cili do që kanë nënshkruar atje në Prishtin, për konsum elektoral, do të abartë përgjësien me vetën e tyre, sepse jo komunat me gjithë to kërkesa, me gjithë to balafacime, mangësi, mungesa bugjetore, ne të paguajmë, jo vetëm tashme kostën e obligimeve të kontratës kolektive që është e nënshkruar, por madje edhe detyrime që dalin nga gjykatat e që janë shumë të mëdha se sa vetë nënshkrimi i kontratës kolektive. Ne jemi munduar dhe do të mundohemi që vërtet derisa nuk zgjidhet kjo çështje në nivel të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Ministrisë së Arsimit dhe sektorëve të tjerë që t'ju përgjigjemi kërkesave të zbashku dhe të arsimtarëve, sepse është dirësa e tyre, është mundi e tyre dhe në fund funit edhe është e drejtë e tyre ligjore që të kërkojnë ato që janë nënshkruar. Por kundër vështirësive caktuara që i kemi pasur, i kemi dhe që mund t'i kemi në aspektin buxhetor, ne ju kemi zotuar zbashku se do i paguajmë dhe gjatë këtyre ditëve dhe do të mundohemi që të shlyem një obligim dikon mbi 26,000 euro që është pjesë e kontratës kolektive, por e thash në gjithmonë do të kemi problemet e tilla, për derisa nuk adresohet qartë dhe të zgjidhet njëherë për gjithmonë çështja se ne nuk mund të ndonjëherë për ripërsëris të bartim përgjithsinë e nënshkruesve të kontratës kolektive dhe pasojat t'i paguajnë të gjithë kryetarët të komunave. Qofshin ata para meje edhe para nesh, apo dhe ata pastaj, mendoj se kjo njëherë për gjithmonë duhet të adresohet në nivel të Qeverisë së Republikës së Kosovës, respektivisht Ministrive Përkatëse. Se përket disa projekteve që kanë të bëjnë kryesisht me aspekte sociale, shtëpia e pensionistëve, pastaj qendra për trajtimin e personave ndaj dukurive devijante dhe projekte tjera, sigurisht se kanë shuma të vogla, por ne jemi duke bërë përpjekje që këto kode me këto shuma të vogla, se gjithsesi janë të pamjaftueshme për të realizuar projekte dhe ne nuk dëshirojmë që të ketë kozgjatje të këtyre punimeve, për faktin se edhe mund të krijojë kosto dhe vonesa dhe të atyre që e tham lidhë me familjarët që kanë qenë në shtëpinë e pensionistëve, por një gjë që duhet pranuar dhe duhet të thënë dhe që është e vërtet, është se edhe po mos të rënohej shtëpia e pensionistëve, komuna do duhet të merrte parasysh ato familje, sepse kanë jetuar, nëse nuk i keni parë, keni mundur të shkoni dhe të shihni në kushtje të tmerrshme, në kushte të mjerushme. Pra, nuk ka të bëj asgjë fundi a funit me rënimin e shtëpisë së pensionistëve, sa ka të bëj me gjendjen e tyre. Mendoj që nuk do të duhet të llogaritej në këtë formë, por si të qoftë, ne do të mundohemi që të përfundojmë këto projekte në afate sa më të shpejta, sepse ne jemi duke parë trendin dhe ne jemi duke parë shoqërinë që është duke shkuar dhe prandaj është domosdoshme që pikërisht këto projekte të cilat i keni parë si të reja, të përfundojnë në mënyrë apo me një dinamikë sa më shpejt. Do të mundohemi që përveç ministrive të linjës, ku mund të kemi marrëveshje bashkëfinancimi, të shohim mundësitë edhe të kemi me bashkëfinancim edhe me donator. Unë kam pasur si kryetar komunës dhe ekipi im disa kontakte me disa prej donatorëve të cilët kanë shprehur gatishmërinë që në projekte të tilla edhe të nëmbështesin. Dhe është zoti që të kemi këtë mbështetje, qoftë nga niveli i qeverisë, qoftë nga niveli i donatorëve të huaj, në mënyrë që sa më shpejt të realizojmë këto projekte dhe që të mos kenë tingëllimin ashtu si që e quajtën disa antarë nga opozita. Lidhe me kanalizimin në Dardani, unë po besoj se tashmë e dini arsyen pse i kemi problemet qoftë në Dardani, qoftë Kosina, po në përgjithësi me vendet ku duhet të grumbullohen ujërat e zeza. Vërtet është e pafalshme për papërgjithësitë e kuvendit të Republikës së Kosovës të paguajnë çmim qytetarët e Ferizajt, por edhe të komunave të tjera, të cilët për mungesë kurumesh në mandatin e kaluar nuk është ratifikuar marrëveshja që të bëhet në mes të komunës së Ferizajt dhe qeverisë së Hungarisë. Unë gjatë ditëve në vijim do të kem komunikim me ambasadorin e Hungarisë, por edhe me qeverinë hungareze, në mënyrë që të japim drejtimin edhe kësaj çështje, sepse sigurisht se pandemia i ka pamundësuar këto kontakte, ende ka komunikime zyrtare dhe udhëtime zyrtare, por ne jemi qeveri e kursimeve dhe e përgjeshmërisë
është të arpa, do të kemi takime edhe me Hungarin, pikërisht për të realizuar një herë, por gjithmonë çështjen që kanë të bëjnë me urat e zeza. Lidhe me dislokimin e stacionit të autobusve, besoj se përgjigjë më të mirë edhe para folësi im. Unë e kam gjetur për zhëkën, nuk e kam bërë në këtë mandat, dhe parti plani zhvillimor komunal e parashes stacionin autobusve aty ku ne jemi duke e nisë faza e parë dhe do të vazhdoj dhe faza e dytë. Për zhëkëja aty e ka paraporë dhe ju e dini që është vendosër në legislacionin e kaluar, respektivisht pikrisht 3 vite më parë, sepse është vendosur pikrisht në shtator të vitit 2017. Çështja e arsimit. Unë nuk e ndjej as pak veten të lumtur që qeverisja ime është duke ndërtuar shumë shkolla. Sepse ka një arsye për këtë. Do të doja që këto 6 shkolla që 4 kemi nisur dhe 2 në procedurë të tenderimit të kryeshin shumë herët dhe ne të merreshemi me shumë problematika që janë të kohës e që lidhen me arsimin. Po ja që u dashtë të merrem edhe në këtë kohë dhe përkundër premtimeve që kam dhënë për 2 shkolla, ne deri tash kemi të siguruar 6 shkolla që do të ndërtohen në komunën e Frizit. Madje ne paraqitëm edhe një listë tjetër këtu të shkollave që përmendëm edhe Zllatarin dhe Sazlin edhe fshatrat e tjera të cilat kanë nevojë që të ndërtohen shkollat e reja. E thash, kjo nuk është për të bërë një lumtur që janë duke i kryer këto projekte. Kjo është për të ardhur keq, se janë përfunduar, por qeverisja ime është e vendosur që një herë për gjithmonë të përfundoj këtë ndërtim shkollas, respektivisht problemet infrastrukturore. Mund të ketë pak për renovime, sepse renovimet në fakt të thamë ne jemi duke i përfunduar përmes kompanisë, respektivisht përmes shërbimit të shtëpiakut. Unë e di që detyra opozitës është të na shoh në këtë faqen e bardhë një pikë të zezë, por e që e din qytetarët është se e gjithë infrastruktura shkollore dhe fillimi i vitit të ri shkollor nuk duhet të shihet përmes John Sereqit, por duhet të shihet edhe përmes 58 shkollave të tjera, të cilat janë në një gjendje jashtëzakonisht të mirë dhe larg më të mirë se sa në të kaluarën. Dhe jemi qeveria e parë që madje i kemi dhënë drejtim edhe zgjidhjes së problemit të shkollës së John Sereqi, por gjithsesi se jemi të vendosur që një herë për gjithmonë ta përmbyllim kapitullin sa i përket arsimit, e më pak të kemi renovime, e më shumë të kemi vërtet cilësi dhe punë në arsim. Asfaltimi i rrugëve të arave. Nuk e di për cilën periudhë jemi duke folur për asfaltimin e rrugëve të arave. Ju dhe ne që ne jemi zhvendosur tërësisht në zonat urbane dhe aty ku janë qytetarët. Se na kritikuan dikush ta nuk keni pasur komunikim me qytetarët. Jo, ne kemi komunikim të vazhdueshëm, por nuk e kemi pasur komunikimin tash të formalizuar në kuptimin e diskutimit publik për arsyet që u thanë këtu, për arsyet e pandemisë dhe ju e dini që kemi ofruar shërbimin online për të marrë me gjatë të kërkesat e qytetarëve. Por ne e kemi tash me nivë institucionale të komunikimit edhe me kryetarët e fshatrave, respektivisht administratorëve, të cilët vazhdueshëm ne i takojmë, qoftë drejtorët e mi, qoftë unë si kryetar i komunës. Natën e ditën i takojmë ata dhe natën e ditën jemi me ta dhe i dim shumë mirë hallat e tyre. Por asnjëherë nuk do dërgojmë asfalt atje të arët. Mua më vjen keq që dua të marr pikërisht një shembull që lidhet pikërisht me fshatin tim. Nuk e di kujt i ka hyrë në punë të asfaltojë një rrugë që e lidh fshatin Lëshkovare me fshatin Balaj. Shkoni nga kjo mledhje, ose caktoni ju një kujdestar aty dhe leta matë sa vetura kalojnë aty. Në një muaj, nëse kalojnë 10 vetura, unë jap dorëheqje nga pozita kryetare të komunës së Frizit. Kujt i ka shërbyer ajo rrugë të shtrohet? Pra kjo është abuzimi me paranë publike, ndërsa kur bëhet ajo abuzim, dëshirojnë të ne i atërbojnë ne si qeverisja asfaltit këndej. Ne edhe nëse shtrojmë asfalt, pikrisht të bëjmë këtë, sepse janë duke kërkuar qytetarët. Për dhe iso ka kërkesa të qytetarëve për asfaltim, ne do e bëjmë atë. Por kjo nuk do të thotë se ne nuk kemi zhvilluar dhe nuk kemi duke zhvilluar projekte të natyrave të tjera. Bilancët e borxheve, që e thash fillim, nuk është seancë shfaqësimi kjo. Mendoj se keni kohë për të bërë, sepse ne ende se kemi përfunduar mandatin. Besoj se duhet prisni edhe një 5 vite, së paku edhe 5 vite. Edhe në vitin 2025 mund t'i bëni pastaj bilancat
dhe do të shini kush kujt do t'i mbetet borx sa i përket obligimeve të kontratave dhe gjërave të tjera. Por, mos harronim, dikon në 10 orë të vitit 2017, nga ta që falen sot, ka pasur një konferencë shtypi. Edhe nga ta, jo nga ne, nuk është thënë, por nga ta në konferencë është thënë se janë dikon obligime mbi 37.7 milion euro nëse më kujtohet sakt. Nësa ne kemi thënë 40.8. Por, po të ishte vetëm kjo, do të isha shumë i lumtur si ku të përfundonte në 40.8 milion euro. Përmendëm kontratën kolektive, përmendëm asfaltimet e këtyre arave atje që kanë ndodhur, pa procedurat të shpërndësimit dhe që të gjitha kanë përfunduar në gjykata. Dhe që të gjitha ato krijojnë obligime për ne, sepse megjithatë ka një kontinuitet qeverisës dhe duhet të paguhen të gjitha ato shpërndësime, pavarësisht se ata qytetarë kanë qenë përfitues të dyfisht. Edhe ju ka shtruar asfalti dhe në të njëjtën kohë edhe është detyruar që komuna të paguaj për ato shpërndësime. Mos harroni, sepse jam kritikuar ndëherë për çështjet të vendimeve. Ne kemi një qeverisje të butë, por me vendime të qarta dhe me vendime që bëhen në aspekt ligjor dhe në partneritet me institucionet, dhe jo me arrogancë vendimesh. Këtu është bërë modë që përmes arrogancës e vendimeve të tërgohet fuqia e individve. Jo, sepse si që është thënë ti mundesh, po pastaj s'mundesh, sepse shkarkohesh, sepse ti mund të marrësh një vendim arrogant, po të përfundosh në gjykatë. Dhe ne kemi vendime të gjykatave që fjala po bie vetëm një për ju përmendun juve, që është kërkesë e kurudhave infrakosit që ka kërkuar nga komuna 11 milion euro të paguaj. Vetëm se dikush nga kryetarët para prak ka dashur të tërgoj arrogancë të vendimeve. Nuk kemi nevojë të kemi arrogancë të vendimeve, por duhet të kemi vendime që ju bijem taman qytetarëve dhe interesave publike, e jo përmes arrogancës së vendimeve të kamuflohen veprimet dhe punët që ndëherë nuk i shohin edhe opozitarët. U tha që unë fola pak për buxhetin. Unë nuk e di se sa kam folur, por nëse kam folur, jam shumë i lumtur që kam folur pak, por më shumë se sa unë pak, unë e poshë opozitën që foli pak. Sepse nuk pat kërkesa, dhe kjo është mirë që nuk foli opozita dhe nuk pat kërkesa, sepse ne jemi duke i kryer ato kërkesa, dhe ne jemi duke i përfunduar ato punë që po kërkohen. Por fjalët janë pak, sepse jemi duke punuar shumë. Dhe nuk jemi duke zhvilluar vetëm projekte të asfaltit. Por asnjëherë nuk ka pasur më shumë investime se sa tash në kulturë. Asnjëherë nuk ka pasur më shumë investime se sa këtu ku jemi, në teatrin. Por herë të parë ne kemi bërë financime më shumë se çdo qeveri tjetër të shfaqjeve dhe trupave teatrore. Ne tashmë kemi të kontraktuar pallatin e kulturës. Dhe është investim që është i fushës së kulturës. Ne kemi të kontraktuara shumë punë që kanë të bëjnë me infrastrukturën sportive. Pra nuk kemi duke shtuar vetëm asfalt, por ju jeni duke parë vetëm atë, sepse çdo ditë sigurisht se këmbët ecin për asfaltin që ne e shtrojmë. U përmendën fushat respektivisht terrenet e pingpongut, po aty afër janë edhe terrenet e tenisit, të cilat do inaugurojmë shumë shpejt. Po ashtu shumë shpejt, e tham edhe në takimin që posa e përfunduam javën e kaluar, do të fillojnë në procedurat për ndërtimin e stadiumit të qytetit Ismet Shabani që do të jetë kashi pikërisht sallës së sporteve Bill Clinton. Pra jemi duke investuar në shumë fusha. Po ashtu ju e dini që kemi investuar shumë edhe në politikat ambientaliste. Kemi bërë tashmë parqe të reja dhe me shumë hektar, por nuk kemi ndalur. Edhe aty ku na keni akuzuar se jemi duke rënuar diçka për të ndërtuar me mafi të betonit, ne jemi duke ndërtuar parqe aty. Por mirë që keni mbetur aty të ato kritika, por ne e kam thënë më parë që dal nga dal me punën tonë do e bëjmë demontin e së cilës kritikë. Ne kemi bërë dhe po bëjmë projekti unike dhe ju e patë dje e inauguruam një pjesë të një projekti unik të parkut memorial të UÇK-s që nuk e ka asnjë komunë e Republikës së Kosovës. Vazhdueshëm pra jemi duke punuar, prandaj edhe nëse folim pak, lirisht na kritikoni. Dhe për fund, ne vërtet kemi origjinat të ndryshme, datëlindje të ndryshme dhe shkollat të ndryshme, edhe politike edhe jetësore.
Por unë dhe qeverisja ime, asnjëherë nuk i kemi takuar dhe nuk do i takojmë përjetësisht shkollës e propagandës, shkollës e hipokrizis dhe shkollës e demagogjis. Nëse do të na kërkoni e ku mund të na gjeni, ne ju tregojmë. Mund të na gjeni në shkollën e të moralshmive, të ndershmive, të profesionalizve dhe të njerëzve të përgjeshëm. Edhe shtetarët e din që këtu e kemi adresin për të na gjetur. Ju faleminderit. Faleminderit, kryetor. Atëherë unë juftoj që ta votojmë buxhetin, pra e propozoj që ta votojmë miratimin e projekt buxhetit për vitin 2021-2023. Kush është pro? Nizet e shtot pro. Kundër? Shtot janë kundër abstenim. Atëherë nuk kem abstenim. Kalon vendimi për miratimin e projekt buxhetit për vitin 2021-2023, urime qytetarëve. Kalojmë te pyetje dhe kërkesa. Balton Dërguti ka fjolën. Balton, nëse je i pajtimit, pasi që qysh në pikat e para ka kërku fjolën, ka kërku që ta ketë fjolën të pytje dhe kërkesa. Në limitet dhe tjetë. Se përdu me kërëtore me tërë bashkë më ledhe. Në regull është profesor. Përshëndetje kryetar, përshëndetje të gjithë të praneshëm, po marrë fjallin sot për qështjet të cilat lidhen me kryetarin, sepse nga aj bërën dhe drejtuat pushtetin mbi institucionet qeverisjes komunale. Ligjin mbi qeverisjen komunale është një lloj decentralizimi pushtetit dhe kryetarin e vendos në rolin e kryeministrit të qeverisë lokale sa i përket kompetencave të qeverisjes lokale. Ky lloj decentralizimi kompetencave është formalizuar edhe përmes ligjit mbi qeverisjen lokale. Natyrisht është bërë me qëllim të demokratizimit të marrëdhënieve të institucioneve shtetërore me qytetarin, pra për lehtësim apo shtrirjen e dorës së shtetit drejt nevojave qytetare në të gjitha dimensionet e jetës, duke filluar nga siguria e deri tek mirëqenia qytetare ose komunitare. Duke pas konsideratën për ju, i nderuar kryetar, dhe empatin për problemet e shumta që ka komuna, sepse besoj që gama e problemeve është e gjerë, bile dhe komplekse. Si rrëdhoi logjike e menaxhimit të qeverisjes, pozicionit tuaj i dedikohet edhe kabineti ekzekutivit i shoqëruar me këshilltar për ju, të cilët duhet të ishin ndihmës dhe lehtësim i zbatimit të kompetencave që pushtetin e kryetarit e pajisin mjaftueshëm me kompetenca. Bile në një rast kryetarit e mëparshëm zoti Sforca i pata thënë se kryetarin e komunës edhe ligji me një farë mënyre e bën si sherif të distriktit. Nga kjo pikpamje për rregullim demokratik. I lutem, nuk e ka askush obligim me më dëgju, por e ka obligim mës me pengu. Nga kjo pikpamje për rregullim demokratik, po ashtu në këtë sal nga njëra anë ndodhe stafi ekzekutivit dhe nga ana tjetër përbërja ligjvënjes rregullative komunale, pra e asambleseve. Duke qenë kështu, atëherë dihet edhe roli i përcaktuar edhe i jetës kuvendare në raport me pushtetin qeverisës. Krahas këtij roli kuvendor të asambleisit janë të përcaktuar po ashtu mënyrat dhe mjetet të cilat do të shërbenin logjikës për të cilën dhe jemi zgjedhur në mbështetje qytetare. Ndërse përfaqësimi juën për qytetarin është edhe politik, niveli i qeverisjes lokale dhe çështjet konkrete të jetës në komunitet e zhbëjnë përcaktimin ideologjik dhe ndoshta edhe do të duhej lehtësuar punën tonë. Nga kjo pikpamje nuk besoj që na duhet diçka më shumë përpas debatit rështerruës rrëth ekzekutimit të projekteve zhvillimore për komune dhe interesat praktike qytetare. Duke përshëndetur qëndrimin dhe durimin tuaj kryetar, që debatet të kenë hapësirë shterruese dhe kur ato i kalojnë limitet e rregullore së punës e asamblesë, nikosisht vazhdoj të mos mbetem i thar i debateve të cilat kanë si qëllim përmbushjen e mbajtjes së seancave si qëllimin e vetvete, por edhe debateve të cilat kanë kritikë përmbajtësore, konstruktive të argumentuar, të cilat do të ishin pjesë e ndryshimeve në dobi qytetare. Besoj që të gjithë pajtoni se qeverisja e institucioneve është edhe edukim. E nga kjo pikpamje kemi ngjecit të dukshme si nga kultura jonë
që reflekton një qasje posesive të zyrtarëve me pushtetin mbi institucionin për dhe qytetarëve si jo reaktiv, pra me indiferencë dëshpëruese e një liste deri në dëshpërim se ky vend nuk bëhet dhe është i pajetueshëm. Të pashmangshme kam qasje nga pikpamja shkollore si pasojë profesionale, ku s'mund pacekur faktin se për një kohë të gjatë në shkollat tona janë mbajtur trajnime me mësimdhënës dhe të cilët më së shumti ka zgjatur trajnimi i quajtur MKLSH. Pra mendim kritik gjatë leximit dhe shkrimit. Për fat të keq, më së paku ka pasur efekt dhe reflektim nga kjo, sepse kështu po e tregojnë matit e huaja të cilësisë sonë arsim. Kështu që këto mundësi trajnimi mbeten vetëm për vojë e mendësi e mbulesës së dembelis dhe padijes lëndore në mësimdhënje. Pse përfunduam kështu? Sepse qeverisja kishte qëllim në vetvete shpërlarjen e projekteve milionësh për edukim, transformim dhe reformë arsimore. Kjo qasje e drejtuesve të arsimit rezultoi sikur një investim drejt një pavedije e pandërgjegje kolektive e mësimdhënësit për të ulur autoritetin e tij për mësimdhënje me qasje mendje kritike. Pse po e ndërlidh këtë krasim? Sepse edukimi nuk vije vetëm nga brenda shkollës. Ka edhe një edukim që vije e quhet edukimi dhe arsimi jo formal. Ai ka ordër të shumtën nga ndërhyrjet jashtë shkollës. Pra si nga pushteti qendror, po ashtu edhe nga ai lokal. Ndërhyrjet të cilat e zhdara veten formimin e personalitetit të rinjeve me mendim kritik, shkrim dhe lexim. Gjithsesi një të riu të pajisur me kompetenca qytetare siç e parashek kurrikula arsimore. Për hipokrizi të kësaj kemi qenë dëshmitar kur edhe nga fëltoria e asamblesë të dëgjojmë leksione të ndryshme mbi dështimet e arsimit në të gjitha nivelet. Por ju të kësaj kemi parë edhe heshtën ndaj kësaj kritike. Kur ajo vjen edhe nga protagonist dhe kontribuës të këtij denigrimi në nivel lokal e qendror. Për këtë fushë shumë të ndjeshme shoqërore e cila nuk riparohet me disa projekte e as me një mandat qeverisës. Në logjikë të thjeshtë, manifestimi i oportunizmit politik mund të merr kuptim. Por asnjëherë mirë kuptim për këtë nuk mund të kem, sepse për çështjet e arsimit në nivel lokal dëgjojmë edhe vlerësime me anticipim regresiv, pa fakte argumentuese, si për shembull, gjëja se ndonjë nga shkollat tona po drejtohet nga kuriri i shkollës, ndërkaq drejtori i DKA-s heshtet dhe ndihet i vetëm mjaftueshëm me retorikën e tij frazeologjike raportuese pa lëkundje të ndërgjegjes dhe përgjegjësisë që ka. Nga kjo pikpamje, i nderuar kryetar, nuk i di sa ja ke dalur që rreth vetes të keni kabinet ekzekutiv të vizionit tuaj mbi projekte zhvillimore komunale, duke filluar nga ato infrastrukturore deri tek projektet që përfshijnë dimensionin edukues i cili duhet të bëroj edhe nga zyrat e institucioneve që ju drejtani. Duke vlerësuar rolin tuaj si i votë besuar nga shumica qytetare e komunës, njëkohësisht edhe nën kryetarin e subjektit më të madh politike në vend, është e mundshme që edhe mandatin e arshëm të jeni apo të mos jeni drejtues i komunës, apo ndoshta mund të jeni edhe në detyra e përgjegjësi edhe më të larta shtetërore. Për te kësaj, në mendjen kolektive për rrëheqje të qytetit dëshiroj të mos mbetet vetëm angazhimi në periudhën e pandemisë apo angazhimi në realizimin të disa projekteve infrastrukturore, të cilat jo vetëm në dukje, por edhe përmbajtje përbëjnë ndryshim, por edhe qëndrueshmëri në kohë për qytetin. Pra nuk janë pjesë e shkarravinave që fshihen dhe zhbëhen brenda një mandati apo në një mandat pasues. Pra, për më tej, do të dëshiroja mbamendje për një kryetar që do të kishte lënë gjurmë ose së paku të ketë filluar ndalimin e akulturimit të jetës qytetare, do me thonë të vendosë se një rendi të jetës së banorëve në dëndësi, me intens të krijimit të raporteve dhe mentalitetit që zvoglën distancën sociale, por që respekton dhe ruan ekuidistancën fizike, hapsinore të nevojshme për jetë të sigurt dhe të rehatshme qytetare. Dikush mund të vlerësoj qasjen time se ideale, por të gjitha idetë për jetesën qytetare që nga zanafilla e qytetërimit janë së ndërtuara me rregullativa ligjore, të cilat sot edhe ne nuk i kemi në mungesë, përveç mungesës së mjaftueshme dhe vullnetit dhe këmbëngulësisë për të zbatuar. Në vazhdim do të japja të drejtë një konstatim drejt jush kryetar. Nuk do ju bënte dëm ndihma dhe këshilla të cilën mund të ofrohet pa pagesë, mbështetje për ide të mira, besoj që mund të marrësh duke filluar edhe nga kjo asamble komunale. Për ilustrim konkret, do të ishte fillimi i procedurave mbrojtje ligjore ndaj uzurpatorëve të hapësirave publike, të cilat cenojnë dhe limitojnë të drejtën e lëvizjes së lirë e të sigurt qytetare. Për mua e pa akceptueshme mbetet ende fakti kur shteti ikën nga uzurpatori i hapësirave dhe prunës publike. Natyrisht që këshillat për pushtet represiv nuk do të ishin të preferueshme, por këshillat për mbështetje,
për pushtet ligjor gjithsesi. Pra vënje në zbatim të ligjit për ndëshkimin e uzurpatorëve me mentalitet aziatik e posesiv, një mentalitet dyfisht paradoksal me këmbë në kulturë orienti dhe njëkohësisht duart rokitës në orientimin tonë perëndimor e oksidental. Natyrisht se instrument me adekuat për zbrapsjen dhe çrënjosen e këtij mentaliteti nuk ka përpos ndëshkimit financiar të përmuajshëm për metër katror të çdo sipërfaqe publike të uzurpuar. Fatmërsisht tani ka avancuar operacionalizimi i përmbaruesve privat deri në bllokim të gjirollogarive. Dhe në këtë pikë do të gjinizohej çdo uzurpator i paskrupullt nëse i kaputen lidhjet e bashkëpunimit pushtetar për interesa meskine. Për këtë, jo rastësisht në fillim ju theksova kompetencat që keni si njeriu i parë i komunës, por përveç kësaj duhet vullnet politike e vizionar, por edhe guxim qytetar e për këtë besoj që përkrahen dhe mbështetjen e asamblesë dhe ajo qytetare nuk do të mungoj kurrë. Natyrisht pjesë e së ndërtimit të këtyre veprimeve do të duhet të ishte edhe puna dhe angazhimi i stafit tuaj dhe kabinetit deri te punosi i fundit në administratën komunale. Pra, te kabinetit për të cilën unë mbaj rezerva të mëdha për të mos hyrë në hak dikujt shumicën e tyre dhe nuk i njoh duke përfshirë dhe kompetencat profesionale të tyre. Sa i përket njohjes, kjo ju takon juve, sepse ju tani më veç jeni pjesë e punë, janë pjesë e punës suaj. Kur jemi të njohja, jo rastësisht në një event të huaj në botë, nuk po pyesnin a e njeni një person, por a keni punuar me atë. Për aq sa mua më ka rastisur të kem punë me disa nga kabineti i juaj, më duhet të shprehë zhgënim së paku nga dy prej tyre. Është zhgënjyese eufemizmi dhe mosgatishmëria treguar nga drejtori i DKA-s për vendimmarrje para çdo problematike nga digasteri i tij. Po ashtu i zhgënjur dhe i gënjur isha të paktën dy herë në mënyrë ordinere konkretisht nga drejtori i infrastrukturës, të cilët mund edhe t'ja them hapur nëse dëshiron. Byroja apo zyrat administrative globalisht dhe natyrshëm që prodhojnë birokrat, por jo domosdoshmërisht s'do duhet të prodhonin edhe gënjeshtor. Si për koincidencë, ditë më herët njëri nga liderët e partive më të mëdha të vendit në një prononcim jashtoi edhe një fjali parullës të cilën e kisha bërëritur ndër vite në demonstrata rrugëve të Prishtinës. Parullës e njohur me hajna nuk ka shtet. E kompletoi me shtesën me hajna dhe rrenca nuk ka shtet. Mbase me të drejtë besoi e pranova këtë plotësim. Sepse të mëshmit kanë lënë një thënie se me rrena nuk mbahet shtëpia dhe në vazhdim e kësaj natyrisht se me rrenca nuk mbahet as qeveria. I nderuar dhe respektuar kryetar, personalisht vazhdoj të mbaj bindjen se përgjegjësia juaj, qoftë morale dhe ligjore, ka rrugë të ndara, qoftë edhe me secilin nga anëtarët e kabinetit tuaj. Por njohja gjithsesi puna e përbashkët me ta ju obligon që së paku të identifikoni gënjeshtarët për të mos thënë në mënyrë jo estetike rrencat. Ju takon juve që së paku të identifikoni gënjeshtarët sepse kur gënjehet qytetari jeni i gënjur edhe ju. Sikur gënjeshtra bëhet lev, sepse kur gënjeshtra bëhet lev për dëruese, atëherë gënjeshtra si premisë është predispozitë mbi të cilën mund të ndërtohet dyshimi dhe opinioni për çdo marrëdhënie korruptive dhe si e tillë është kompromituese dhe dëshpëruese për qeverinë në sytë e qytetarëve. Dhe krejt në fund për të mos dalë dy herë në foltore në pikën e krejt në përfundim, pra në këtë pikën e pyetjeve dhe kërkesa për të mos kërkuar dy herë, pra po them njëherë, nuk kam pyetje, por kam të një kërkesë e cila po ashtu varet nga vullneti dhe kompetencat e kryetarit. Konkretisht kërkesa është një realizim teknik që të mundësohet pajisja e sallës së asamblesë me një monitor ku përmes një laptopi do të mund të vendosim pamje të projekteve, pamje hapsinore dhe realitetin nga funksionimi i përditshmërisë, qofshin ato afirmative ose jo afirmative. Mendoj që kjo do të funksionalizon të punën e asamblezve, për shembull nuk do të votonim dhënien e sipërfaqeve apo ndryrimin e tyre për nevoja të ndryshme hapsinore vetëm përmes parcelave e shifrave kaq thyje për kaq e tjerë. Kjo po ashtu mund të ndiqlojë opozitare për faktimi dhe argumentimi e realiteteve të një dobi të qytetarëve është mos i domosdoshëm sepse do jemi të betuar solemnisht. Shpresoj që kryesuesi i asamblesë ta vendosë në shqyrtim pozitiv me kryetarin kërkesën time të fundit. Ju faleminderit në vëmendje. Faleminderit. Baltoni pasaj Barie. Thank you.
Përshëndetje edhe një herë, kisha dy pyetje për drejtorin e infrastrukturës, po s'e ka këtu me siguri na përgjigjet edhe kryetari. Së kur që s'mu përgjigj drejtorin e infrastrukturës edhe kur diskutova për çështjen e rrugës Rexha Bislimi, për zgjerimin e rrugës. Kam dy pyetje, pyetja e parë është në qytetarën nga Lagja Saraj, apo ta fshati Sarajisht, me ka njoftuar se në atë pjesë është asfaltuar një rrugë për skej Hekurudhës, e cila rrugë nuk ka as shtëpi, as nuk ka emërtim të rrugës. Do doja ta pyse se çka është fjala për atë rrugë. Pyetja tjetër është projekti për asfaltime të rrugëve dhe rrugica fshati Njezerc, thuhet se kap një vlerë miliona euro, nëse do të kishte mundësi kryetarit na njofton më gjerësisht. Pyetja tret për drejtorin e shërbime publike, por edhe për kryetarin keni deklaruar që nga kjo stinë e ftoft është të zbatohet me përpikëri ligji kundër duhanit në për lokalet e mbyllura, po shoh që tashtë nuk është duke u zbatuar, çka do të bëni këtë drejtim. Edhe pyetja e fundit është, e kam gritur edhe seancat e kaluara, trotuarët në rrugën 12 qershori zakonisht janë të zëna nga automjetet e pronarëve të lokaleve që i parkojnë para lokaleve tyre dhe frikë më ka ndodhë një rast kër një auto ambulancë ka ardhë me ndim shpejt, nuk kena pas mundësi me lëshu rrugën në rrugën 12 qershori sepse trotuarët ishin të zëna dhe nuk ishin mundësi që të kaloj më anash. Besoj që do të kem një përgjigje këtë pyetje, faleminderit. Kryetori ka fjallën. Ndërgun, zotit Dërguti, po lidhëm mas parit e qështja e Rexha Bislimit, se kisha ndërmendu në të përgjigjëm në pjesën që kishtë të bënte me bugjetin. Është qështje më shumë, jo e asaj që këtë thënë, sepse ju edini që dhe një herë tjetër kam në një përgjigje, sepse ajo shkolla politike që kemi ne nuk na detyron të përulim në darë skujt e asë të frigohemi nga askush. Ne nuk frigohemi nga askush edhe kurdo që ne jemi të gatshëm e zhvillu një projekt të mam që i përgjigjet kërkesës tuaj për kërkesës qytetare për të mos mbetur ashtu siç është sot një lloj hinkeje, ne do e bëjmë atë. Por jemi duke rishikuar së bashku me drejtorinë e urbanizmit, këtu janë edhe arsyet, një nga arsyet që është shtyrë ky projekt që të kemi një plan të përgjithshëm dhe që i qëndron kohës dhe jo që disa herë të merremi me të njëjtën punë. Po ashtu një nga arsyeve që ne nuk kemi punuar edhe me atë planin jo më të mirin është se ju e dini që ne jemi duke punuar gjithandej zonës qendër, zonës urbane dhe shpesh po shkaktohen edhe të lëvin komunikacion dhe prandaj është edhe njëra prej arsyeve që jemi kursyer edhe në të njëjtin kohë siç e thash në pjesën e parë që të kompletohet një projekt i cili do të çndërrojë më shumë se sa një kohë e shkurt. Lidhë me rrugën në Sarajisht, kanë kërkesat vazhdushme dhe ne ju përgjigjemi kërkesave dhe sqarimeve që i kanë kërkuar edhe nga ju. Familia Zekoli është e që më shpeshti shkruan edhe në për inboxet tona dhe ne i përgjigjemi, por ne thamë me një favorme në një kontest tjetër përgjigjen. Ne nuk dëshirojmë që të bëjmë asfaltimin e rrugës ku mund të kemi një kontest nga Hekurudhët, sepse pastaj mund të përfundojmë në gjykata dhe ne po mendojmë se duhet ta zgjidhim në bashkëpunim dhe partneritet me Kruajtjen e Kosovës. Ju e keni parë edhe deklaratën e zotit Abrashi, ku ishte te nënkarimi te Plus Marketi, po edhe deklarimin e kryeshefit të Infrakosit zotit Ramosaj, që gjithçka që nga fillimi i mandatit tim të qeverisës ka qenë në konsolidim dhe konsultim dhe me marrëveshje dhe partneritet të plot me Kurudhat e Kosovës në mënyrë që të mos na ndodhë ajo që thash më herët që pastaj Kurudhat ne të na padisin dhe nuk ta dimë epilogun e aty në 11 milion euro. Edhe në rastin e asaj rruge është ashtu, nëse sa i përket asfaltimit të asaj rruge pa adresë, nuk është kontratë që është nënshkruar në kohën e qeverisës tonë, është kontratë që është nënshkruar më herët. Lidhur me Jezërcin, shtrohen, të marrësh kontratën më herët e para, nuk është që planifikimi i bënë, edhe nëse ka leju, do të thotë që s'ka kontest me Hekurudhat, është problem. Jo vetëm aty, po kudo në kudo tjetër. Lidhur me Jezërcin, ne kemi një memorandum bashkëpunimi me Ministrinë e Infrastrukturës nga qeverisja e kaluar. Fatkeqësisht, nuk është bartur krejtësisht mbi bazën e
obligimeve që dalin nga i memorandum nga qeverisjet që kanë qenë në këtë vit, për shkakun se e kanë shkurtuar ato planifikime që kanë qenë, por është përgjithësi e Ministrisë e Infrastrukturës, pse kanë ndodhur kjo? Pse nuk ju kanë përmbajtur memorandumit që kanë qenë të parapara eksakt sa mjetë monetare duhet jenë në vitin 2020 e sa në vitin 2021, për mos ndodhur ato që ishin pjesë e diskutimeve kur nënshkruajmë kontrata me vlera të vogla, ndërsa kostgjatja është më e madhe. Faleminderit. Faleminderit, kryetor. Barie. Faleminderit kryesuese, përshëndetje kryetor, stafi drejtorëve, juve kolegë, përshëndetje. Kam një kërkesë për fshatin Bibaj, tek rruga Nazmi Abdullahu te Rreci, aty është një rrugë tepër te kalu e pakalueshme. Si duket është në projekt për kanalizimin, unë shpresoj se do të hynë projekt, do të përfundoj kanalizimin e këtë vetë, po me gjithat vullneti dhe dëshira dhe në fakt është një kërkes shumë me arsye që bëhet për asfaltimin asoj rruge, për shkak se aty jetojnë dikun ofër 30 familje, edhe jonë të pa mundur për me kalu normal për me shku, sidomos fëmijët për në shkollë. Është problem prej qenve, është problem prej rrugës të keqe, është problem nuk kanë drejqim të mjaftushëm. Kështu që ju kisha lutë të kemi pak mirë kuptim për ata banor të asoj logje, që me t'ju bëjmë një zgjedhje. Në kërkesa tjetër është për Bibaj tek shkolla, për shkak frekuentimit të shumë të matë të automjeteve, për shkak të tash të autostradës, është e pa mundur kalimi i fëmive për të shkolla. Une jemi të vedeshëm se në vitin arshëm na shpresojmë se do të bëhet rruga me 4 kursi aty dhe është në projekt në kalimi. Po me gjithat një jetë e një fëmije është shumë ma me rëndësi se sa një rujtje e bugjetit so kushton për t'i vendosë semaforët. Kërkesën ju kisha lutë me bëhet prej komunës për në ministri që të vendosën semaforët për shkak të reziku të fëmive që parashijet aty shumë i madhë. Kërkesa tjetër është tek fura në Bibaj, aty është kanalizimi prishur, sigurisht i ka 4-5 vite, edhe aty në stop është rruga me uj, edhe tash të e pose jemi ofërdim dhe aty bëhet shumë pat të i kalushme për me hit e fura. Kështu që ju kisha lutë, mi po që të projekte, a kishmi mujtë, ishka mi ndimu banorve të fshatit vjetër dhe fshatit Bibaj. Më faleminderit. Ke fjollën, kryetor? Po bonë edhe pak drejtori infrastrukturës, sepse në fundit përfundojnë këtë kryetarit. Lidhe me kërkesat e zonjes Byseni, ne kemi dy projekte që janë duke u zhvilluar në atë zonë. Njëri për atyre që ishte një projekt i kritikuar më parë, për asyën se u tha që ishte me 4 kursi, ndërsa qeverisja ime po ndryshon. Në vërtet po ndryshon, po nuk di farë kuptimi mund këtë një rrugë me 4 kursi nga Talinovcin e Bibaj. Prandaj ne kemi ndryshuar dhe dëshirojmë që në kostat dhe paramasat dhe kontratat e njëta të zgjidhim problemat ju ku janë qytetarë, sepse rrugë nuk është të qytetarë, të shna për ara, po nuk është të qytetarë. Edhe prandaj në kodat të këti projekte dhe projekte që sa po e përmendja dhe zonja Juseni, të rrugës me 4 kursi të zgjidhim gjitha këto probleme që kanë me ullët, respektivisht kolaterale që janë aty, pa i përshkruar tash me radhë, cilat do që janë ato, po ne tash me veç kemi filluar në disa për tyre, por e që duhet të kësoj është se vërtet ne kemi pësuar si Ferizaj, dhe vërteta duhet thënë që ne jemi komuna që mësë së shumë ti kemi pësuar nga shkurtimet bugjetore në emër të pandemis. Faleminderit. Fjollën e ka kërku dhe Flora Islami, pastaj Gjevat Salahu. Përshëndetje për të gjithë, kërkesë për drejtorinë e shërbimeve publike nga fshati Bleshin, banorët e kësaj lagje kërkojnë që rruga Rustem Shaboni të asfaltohet dhe të ndryshohet me ndryshim publik, si gjithë rrugë tjera. Faleminderit. Faleminderit, Flora. Gjevat Salov, po fjollën.
Faleminderit kryesuese. Një pyetje për drejtorin e shëndetësisë, nas sharej se kur do filloj punën qendra mjekësisë familjore në fshatin Dardani. Edhe një pyetje për kryetorin pasi që ka qenë në fshatin Zllatar gjatë kurrës së grurit, bëjt kur kanë fillu, a kur pritet që e rrugë të asfaltuhet dhe zgjerohet, a ka një mundësi me buxhet komunës vitin 2021 pas përfundimit të rrjetit ujësillësit. Edhe një shqetësim i imi për dhe qytetarëve është që rruga Ferizaje Gjelan për dhe rrugë tjera autobus në olën ku dojnë vetë, edhe a mund t'ju rregullojmë këtyre në stacione, mi afcaktu venin ku ndolë, nga se pe pengujnë komunikacionin. Atëherë është mirë që t'ja afcaktojmë disa vende ku duhet ndolët autobuzi, ju ndolët ku çdo 5 metra ose çdo 100 metra ndolët edhe pe pengujnë komunikacionin, po ku koluna. Ju faleminderit. Fjalën e ke kryetor. Ka marë kritika për ju që po kam pak mos prezencë, kështu që shfrytëzon e prezencën time për pyetje, prandaj edhe pju përgjigjem. Që ato dhe keq ka keni kryni. E thash njeve në gjenja t'i kupunohet, kështu që edhe mësë marë këtu me mungune i fjole imja, besej se më rëndësishmë që t'i kupunohet. Zotis Allah, ne edhe kemi diskutuar me parë, sepse vërtjeti një antarë kërkuës shumë edhe që keni komunikim të vazhdu shumë me qytetarë që i përfatësan. Ne do të shohemi që në kuadrat të planifikime për vitin 2022 të futet rruga për Zllatar, sepse vërtet ka mbetur keq, ku rrugët më periferike janë më të gjera dhe më funksionale se sa rruga kryesore, po përderisa nuk ka emergjencë e rrugën, po besoj që në mundësi më të mira buxhetore, ne gjithsesi se do e fusim në kuadrat të projekteve tona, sepse vërtet as për sa afërmi nuk i plotëson tash kushtet me kërkesat që janë të kohës. Lidhe me ndalesat e autobusve, unë nuk e di edhe sot stacionit duhet të ndërtohen në të rrugë regionale, po të plotësua kërkesat pastaj të autobusve, sepse ju dini që autobuset ndalen pak si shpesh dhe pak si shumë edhe vend edhe pa vend. Por gjithsesi se duhet ketë një planifikim në vendet stacionet të caktuara, por me gjithë ato nuk është kompetencë e jonja, është kompetencë e Ministrisë e Infrastrukturës, edhe më herët nga zonja Hyseni u kërkua që të ketë vendosje të semaforëve, por ato janë tërësisht kërkesat të Ministrisë e Infrastrukturës. Kjo nuk do të që ne nuk do të merimi me ato kërkesat, qoftë vend stacioneve për autobus, qoftë edhe të vendosjes së semaforëve, megjithëse së fundmi ju dini që semaforët aty ku është të mundur gjithmonë evitohen, për arsye se më shumë pengohen se sa që e funksionalizojnë komunikacionin, po si të qoftë, duhet menduar për një zgjidhje praktike. Ju faleminderit. Faleminderit, kryetor. Po më duket që më nuk kemi pyetje apo kërkesa, e kemi edhe pikën të ndryshme. Drejtori i shëndetësisë e dëshiron fjallën. Përshëndetje kryetar, përshëndetje kryesuesi, gjithë asamblejës. Sa i përket pyetjes për çështjen e objektit të QMF-s në Dardani, unë nuk do të ndonë me ato probleme të cilat e kam përcjellë këtë projekt. Unë vetëm mund të konstatoj që një javën tjetër jam i bindur që do të shohet në përdorim. I faleminderit. Faleminderit, drejtor. Atëherë nëse nuk kemë diçka tjetër, po e përmbyllë seancën dhe ju dëshiroj ditën e mbarë.